Svarasküburg! Svarasküburg! Svarasküburg, skandalos, Svarasky! Le që nuk më shtruan tapet të kuq kur u futa, po më lanë të mbaja dhe valizhet. Po regulojeni më një qikë të burgun, regulojeni i qikë më, regulojeni i qikë më. Vendosti një kondicioner më se na plasët vapeme, me një qikë wireless, a ku di unë, se nesër pas nesër do të vendoseni vetë këtu. Po ta dhja që burgu ishte i tjilë, nuk të isha dërzuar. Do isha ngujuar atje në selin e PD-s. Dhe pastaj gazi do më mbronte. Do vepronte një lloj siç veproi me ata që mbështesnin Saliu në datën 8 janar. Sa të vështirë kam. Para pak orësh isha në studion plot me drita të gritës. Kurse tani gjendem këtu në këtë ambient të ftohtë. Amor, muçnano, muçnano. Më the që do përfundoja këtu, pa nuk të besova unë. Besova Lulin, sa i më tha, është një gjatha me procedurë. Ema, Luli. Luli. Nuk shajnë do të gjyqtarë tani, se janë ata gjyqtarë që na dhanë vullën. Vullën që e morëm nga ty. Amor, kryeministër. E dinim që ishe piktor. Po se do luaj e shahun kaq mirë, këtë nuk e dinim. Na fale vullën me torë, edhe na hëngre kalin me ushtarë. Por, PD-në nuk e zë do të matë, ku e ka mbyllë i rakipi. Ti më the që burgu është për burat. Po që bura, më. Burë është edhe flamuri, pse nuk futet ai në burg. O, beqaj, po edhe ti buri e më pse si e këtu brënda. A, po jam unë këtu. Apo e kini me kushtetut ju, që kush është mbi 2 metra i gjatë, nuk mund t'i jetaj dut, vetëm kryeministër. Kurse ty o tigër, nuk të fut do të njeri në burg. Se po të futën ty, do ngrien të gjitha shoqatat ambientaliste, në protest. Edhe kryeministri on, më problem ka Leonardo DiCaprio se sa opozitën. Ilir. O Ilir. O Ilir. Do doja të kisha këtu. Se ky është buri fort. Ky është qumë pazari. Ky i bje më të fortit. Kur të dalë që këtu Ilir kam një ndër të bëjmë një film bashkë. Po nuk do bëjmë filme me trash të shkurtër si që bërë e herën e fundit, që nuk dëgjoj. Do bëjmë një filme me trash të gjatë. Me kameraman profesionist, me mikrofonat e regullt. I madhi. Shpirti ynë. Buri mi fort që nga koha e mujt dhe alilit. Ti e o dritë. Na gënjeu Lulin, ndaj të shitëm të Amerikanët. Na tha që atë klubin e Partizanit ti do ja jepje dhëndrit. Po jo, nuk e bën atë ti. Ti e një fanatik si Ramadan Kafsha, prandaj e prishe klubin e Partizanit. Dëgjoni o njerëz, unë kam vendosur. Kur të dalë që këtu, nuk do mere më asë me politik, asë nuk do jem regjizor filmash, po do mere me piktur. Se po je piktor, nuk të areston kush. Asë në burg e asë në shpi. Nuk e di se si do të agaloj këtë një vit këtu, por shqyrë që sot është e djele dhe fillon portokalia. Albana Ferhati, Aleksander Grami, Erblin Bajko, Jorke Broka, Angela Muça, Akil Varfi, Davis Muslimi, Eldit Aslani, Tsubi, Gazmend Paja,
Eugen Cela, Kate Gishto, Chiara Tito, Eugene Plovishti, Lady Olako, Marin Orhanasi, Nevina Shtylla, Romir Zala, Salsano Rapi, Visjan Ukcenaj, Me Planine, Rudina Dembacaj dhe Marina Vjolca. Salsano Rapi. Falinderit shumë, falinderit, falinderit shumë. Një mbrëma, mi se keni ardhur në Portokalli të dashurinisë. Falinderit, falinderit shumë, mi se keni ardhur, mi se keni ardhur. Mi se keni ardhur në Portokalli. Wow, wow, wow. Madje, Mi se keni ardhur jo vetëm ju që jeni në sallë, po dhe ju që na ndiqni nga ekrani i Top Channel. Një mbrëma gjithëve. Sigurisht, ta filloj me orkestrën tonë të nderuar dhe këngëtaren Xhilola Averiku, dorëtrokite pa tjetër. Por urimi me i madh i shkon të gjithë shqiptarve, sepse ky është sezoni i 42 i Portokallis. 42 sezone. 21 vjetë. Edhe kjo falë dashurisë që keni të reguar ju për këtë program, që keni ndjekur që nga filimi në ekranin më të madhë për gjithë shqiptarë dhe më të dashur në Top Channel. Falinderit shumë gjithë shqiptarëve. Oh, besoj që pushimet e keni mbaruar gjithë, a kanë mbaruar pushimet. Edhe shqy që mbaruar se në mbaruar dhe lekët kemi. Dhe nuk ngeri lokal, bar, restorant, që nuk kam mësua menyn. Po gjithsesi, unë këtë sezon jam shumë i sigurt, sepse do kemi një shtyllë ku të mbështetem, dhe të aftoj me njerë tani në skenë Portokallisë, vjen Nevina! Nevina Shtylla! Mirë mbrëma gjithve! Knajsi e veçantë jem sërish me sjush në këtë sezon të 22. Faleminderit shumë! Dhe knajtësia akoma dhe më e veçantë është që edhe unë të kem një rap se Salsano Rapi ku të mbështetem, që e kaloj me sukses dhe këtë sezon të vrullshëm me portale që donin na e rëmbenin nga Portokallia. Më shkullim unë nga Portokallia, po jam në shkullim kollaj unë, jam rap me rënjë të thella unë, se ajo Xhemi Sheu në iku sigurisht, por duhet falenderojmë dhe shumë kolegen tonë Xhemi Sheu që e lakë të programë, edhe ajo ka qenë gjithë të vite me ne, në fakt. Po mirë, mirë, tani, sepse bërë shumë kështu, si kur qëfar ka ndodhur, Xhemin prap këtu, në njëtën godine kemi, madje dy studio më ngjitur, po ta kemi sakta. Po, kemi, po nga gjithash që... Po, jo, mos e s'ka nevoj fare për ato se ti e di që Xhemi gjithë mon njërën këmbe mba në Portokalli, kështu që kemi surpriza në vazhdim, do jetë ka prisnesh. Oke, gjithësi, unë do të thosha, sepse në këtë vënd këtu, do të viti kush që besoj ju e dini gjithë tani, sepse kush nuk ka folur për të, me duartukitet madhe, vjen në skenë Chiara Tito! Vesala! Vesala! Por e ku është Chiara? Chiara? Oh, vesala! Vahele, please, off the bay! Vahele, mi... Por ku është Chiara? Nuk e shqiptar, e huaj! Please, off the bay!
Prince Dubai. Wa bin Muhammad, Muhasan, wa Salah, wa Hasan. Jo, një sekondë. Muhammad. Se po na themi ti morë Portugalia, mos e thuaj. A gjatë keni emrat ju, po. Po për çfarë keni ardhur ju, s'po e kuptojmë, për çfarë keni ardhur? Albania. Albania. Ah, Albania beautiful girls. Ah, beautiful girls. Bukura Shqipëria, pastaj. Bukura Shqipëria, pastaj. Bukura Shqipëria, pastaj. Bukura Shqipëria. Po mirë, gozat buka ka Shqipëria dhe ti ke ardhur në Portugali apo? Grua. Grua, women, grua. A do grua? Për puthën. Ha, për puthën, puthën. O, do t'yush për puthën. Për puthën. Do t'yush për puthën. Bak. Bakala, për puthën. Po ka është gabim, more prins, ka është gabim, more. Po. No, për puthën? No, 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 për puthën, për puthën. Kër studio tjetë, këtej. Po, nuk është për puthën këtu, jo, jo, Portogalli. Bakala, për puthën. Për puthën, pra, për puthën. Bakala, Kjara, ku është Kjara? Jam Kjara. Tu, Salsano, Nelina. Oh, Kjara Tito! Do gjitha shkohën për Kjara Tito! Mirë se vini në sezonin e 22 të Portokalli, jam shumë e lumtur që do të prezantojmë bashkë këtë edicion dhe jam e bindur që do të ketë një sukses të vërtet. Atje, unë mendoj që të japim një duatoritet të fortë kësë dhe letë filloj Portokallia! Se sa vash, na erdhe këtej. Po vërtet me nodin ju që do vija me gjitha të sultanetu? Po kështu me ndumë, se e kam bërë asma kështu, thash, ne, ne. Na, bine fare. Ti gotë se thjeshte, këto na e ke vërtetuar, po tani ta urojmë një mirë sa ardhe, kështu zyrtarisht mirë se erdhe. Kjara, se ju gjeta. Pa tjetër, urime, urime dhe na skovë mbarë sezoni, por unë duat uroj, përveç të jetë duat uroj dhe urime Shqipëri. Po Shqipëri së të urime? Urime Shqipëri. Prit. Më duket se do urosh Shqipërinë sepse kemi thyer rekord për pritjen e turistëve tuaj. Jo, nuk ishte kjo që the, po ishte e bukur kjo sepse është vërtet ne kemi thyer rekord për turistët tuaj, po nuk është kjo. E gjeta, e gjeta. E ke për medaljen olimpike që morëm nga Parisi, ë? E gjeta, era shumë. Jo, as kjo nuk ishte. Është komplet gjë tjetër. Që ta dini ju urova Shqipërinë sepse Shqipëria jonë e dashur është Tazan. Tazan, Tazan. Për të gjithë ju që nuk e kuptuat, Shqipëria është me barr. Kush e la me barna? Kush e la, e? Ore, kush është babaj se na abit? Nuk e dini ju? Jo. Kryegjyshi, kryegjyshatës botrore. A, po kjo që nga gjysh, jo baba. Të bje klasime, moj. A, në rego. E dini kush është? Kush? Kush? Nuk e dini? Në thuaj pra emre se... Në thuaj. Mondi, moj, mondi. Mondi, ka po maestro jonë. Mondi dhe njefti se... Baba mondi, moj, baba mondi. A, baba mondi. Po, a i ka lënë me barë Shqipërinë, në më thëmë. Gjysh mondi, ta i quaj. Gjysh, gjysh mondi. Mos e thuaj gjysh në ti, kur u bë baba dhe Al Pacino, pse mos bëhet dhe baba mondi? Po hajt po e quajmë, po tani ta zbulojmë çfarë ka, çuna apo goc? Çuna apo goc? Atë çuna apo goc? Jo. Po çfarë ka? Atë çuna e ka shtet. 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 A mos sa le mos u tall tani, hajde vazhdojmë portokallin. Më me ka shtet po them. Si do lindim ne, do në një shtet vogël si San Marino? Më të vogël. Më të vogël. Si Vatikani. Tamam si Vatikani, po vetëm se nuk do ket pap, po do ket bab. E si njëta që? Ti bëjmë dhe një peshjesh, e? Do më thëmë, du të bëjmë peshjesh. Po pra po. Qa peshjesh i ti bëjmë? Ajde, i qëmë një kile portokall nga portokallia, e i shtryë dhe pinë lëngu se i bëndë mirë tani që do të gjithë Shqipëria. Lëngë portokallit, i qëmë baba mondit e më. Po. Po që a thuti, kjo është gëzimi madhë, i qëmë raki balkazanit, fit knaqët. Aha, mëndin dhe e pire e kanë këburat. Po i qëmë para më mirë? Qëmë para? Po. Më mirë lek thua?
Po jo, jo, tani, baba Mondi do marrë ndo një leks, do marrë atë bonusin e bebes nga qeveria, e sigur që dhe kryeministri do i bëjë në një peshjerë, se është më entuziastë nga gjithë për këtë shtetin e ri që do lindë, kështu që në rregull është ai. Po pse është kaq entuziast ky njerëz për këtë shtet? Po si mos jetë entuziast, më? Po do bëhet ky shteti bektashinëve? Po do ketë më shumë turistë Shqipëria, më? Se do hyjnë gjithë bektashinë aty. Kur dalin ata nga Shkoza, e dy në qendër, do qenë turist, se po kanë shtetin. Me pasaport. E qenë gjithë turistë. Pastaj gjithë politikanët shqiptarë që po i ndjek spaku këmba këmbës, të korruptuarit, pasaport bektashane, hyrë me në aty, s'ka asë një fuqi, ti bën gjerë pra në rahat, në shtetë tjetër, ja për të gjerë për, e kuptuat apo jo? Jo. Se keni kuptuar akoma, do të kuptoni gjatë gjithë Portogallisë në kësaj nate. Portogallia vazhdonë, kujdes do knaqemi sot. Hajde gozaj! Përshëndetje të gjithëve, të dashur shqiptarë brenda vendit, të dashur shqiptarë jashtë vendit, kam zgjedhur që këtë emision jam akoll ta zhvilloj këtu. Në këtë rrugët të pashtë, të qetë, që në fakt na ka falur Zoti, por e ka pushtuar qeveria Rama. Megjithatë, jam e sigurt që kjo traumë që është duke kaluar shoqëria shqiptare me këtë emision, disi qetësohet. Kjo klirmë klitarake, e cila trëmb çdo qenie të natyrshme dhe çdo qenie të mbi natyrshme. Wow, umbyt! Umbyt, umbyt. Po, ndihmoj, ndihmoj. Po, umbyt, kape, kape, shko, shko. Çfarë ndodh? Ju lutem regjia, më informoni çfarë duhet ndodhur andin ka deti. Ju lutem. Çfarë po ndodh? Bravo, bravo, bravo. Sa të fundi tu si? Ah, më joftoj nga regjia që një qytetar shqiptar ka shpëtuar një turist të huaj nga mbytja, e jam shumë e lumtur që këtë njeri, po po, ta mirpresim me një duart orkide të madhe, sepse realisht ka bërë një akt heroik. Mos lëviz, mos lëviz! E pa besueshme, të dhimeta ju? Po unë i tëri dhe i bëri me këtë super fuqi që mjep stërvitja, arrita të shpëtoja këtë turist të huaj, italian, moslemit, qek, poljak, apo kinez, prit. O zë dhimeta, vetëm kinez që nuk duket kë. How are you? Are you okay? Kome staj? Si jeni? Si jeni? Miriam? Zodimeta, Zodimeta, ty flet Shqip. Flet Shqip, sepse piju uj nga detet tona, nga malet tona, më të larta, detet tona, më të kaltra. Hej, hej! Jejtë rënditur, më sleviz, jejtë rënditur, të shpëtova jetën se deshë në mbyte. O, kusht tha ty që po mbyte shë a unë? Je i tronditur, më t'i gjo mua, t'o ke shpirë uj dhe ka qenë me... Qa e du thonë t'ja burit e jatë? Unë kisha thonë bas me shokët e mi, ku shë ma fryma më shumë, edhe... Isha zhjyta ty, ky erdi më zori pak, o, u ma dhe bas në të shti. Je i tronditur, më t'i gjo për të fundit. Normale që jam i trondit, jam shumë i trondit, se huma bastin, huma dhe leket. Prap, ne i more leket i neve, s'pas ke pas ngop me. Hajt, më falj, më falj. Ty kam pas fiksime taku i hen nga afër. Falemderit. Urime për emisionin, jo, zhovim familjarisht,
nga ona deri në prende. Faleminderit shumë. O Meta, ai ta bëm edhe një herë. Ai ta bëm edhe një herë, o Meta. Sa i thon kalova Metën të dhjepsha ditin. O patronazhist, o mos minjos, po të shpëtova jetën, mas gara! Pse nuk thua që ke qenë duke më djekur mua, po bën kot, sikur po e gara! Grita, më falë se në përtita. Zdë Meta, ju lutem që të soni edhe të ftoj t'ulesh për të vënduar këtë intervjist tonën, më fakt një biset tonë të këndshme. Dua tanis duke më treguar pak a shumë se si ka kaluar këtë pushime. Me pushime jetis, unë jam në punë. Në qarë punë e, zëti Meta? Baywatch. Roje plajji. Jam shumë kuriozit, nga të regosh pak më shumë se si ka ardhë kjo ideja për t'ju bërë një Baywatch. Bëshe një konkurs në Skoci, shkova atje dhe plotsova nga 50 pik të mundshme, arrita dhe në 60 pik, plotsova gjitha kuotat. Skocezet bërtitën, këta do të mbajmë dhe do t'javim në shtetësi skoceze. Por unë nuk pranova sepse këto janë politikat e të gjatit për të përzën shqiptarët. Unë shqiptarët i kam në zemër. Zoti Meta, na tregoni, a keni shpëtuar shumë jetë njerëzish? Për ditë shpëtoj jetë njerëzish, madje ka dhe nga ata që mbyten me dëshirë që ti shpëtoj unë. Cila është distanca më gjatë që keni arritur deri tani? Distanca më gjatë është Vlorë Sazan. Me not? Eba, kjo së është ndonjë gjë e madhe për ju si një rekordmen që jeni. Në falë me not, po me not gjytë. Vlorë Sazan me not gjytë, me trejtë nëzjerë me kokën jashtë, për arsye për të marë frymë, sepse nuk bëhet dotë. Për të parë, Sazanin, se si e shiti ky maskara, ah, Sazan, Sazan, të shiti ky gjati, po populli një ditë do të hedhë nga do një maj, shpati! Po me ndo një aktivitet tjetër në doko, merësh? Po, mbasi ikën plazhistët, kam një detektor, kërkoj për Flori, mos ka umbur ndo njëri, ndo një varse, qiftet, ndo një bërzylyk, ndo një unaz. E qartë, e qartë. Kam gjetur gogja. Në tregoni të pak dënë se ku përfundojnë këto, Florin të gjetur. Ti e di shumë mirë që unë e kam alergji Floririn. Të gjitha i kam dorzuar. Të edhim gjithë, të edhim gjithë, dhe me ta. Dhe me ta, më shua një kuriozitet. Pa tjetër. Në rrasë të gjëndë i Zodi Rama dhe Zodi Sali Berisha duke më bytur, cilin do zgjidhjet të shpëtoja? Do t'ja lesë sovranit vendosë, këtë shpëtoja? Do shpëtoja Ramën. Pse? Do pyesësh, besoj. Pa tjetër, pse? Do shpëtoja Ramën, sepse Berisha nuk ka nevoj të mbytet, a i noton 4-5 orë nuk mbytet do të vetëm njerë të zjerkokën e ashtu në 3 erë. Që që ma kalonë, kurse i gjati së shlarë asë njerë në detë. Do më thuash, cila është ëndra jota? Ëndra ime nuk është jem asë kryeministër, asë president, të shoh vetëm njerë Edi Ramën duke për notë. E ka parë njeri, asë njeri, kur nuk është larë, a i noton, po noton bi beton dhe mbi legët e shqiptarve. Në fund të kësaj bisedës tonë do doja që të më jepje një mesazh për gjithë popullin shqiptar. A, mesazhi im është, mesazhi im është, dashuroni, mos u divorconi, mos vjedhni, mos u bëni servila partije. Më mbytet një tjetër, më dhërrit të tyra, në bafim! Vazhdoni, Zoti Meta, evo, a i ka marrë një të tyrë heroike tashmë edhe me këto biset kash të sinqerë të Zotin Meta, këshumë bëllet për të story për sonë të erë, shqiemi javës tjetër, një pafshim. Ministria Shëndetësisë duket sikur ka marrë një vendim që i ka tronditur të gjithë mjekët. I ka futur në hall të madhë, i ka bërë të flasin më shumë me veten sesa me pacientin. Do të vi tani në skenën e portokallit, doktori. Brëma.
Sa shumë që jeni, ore. Ore të gjithë, jeni kushurin të këti pacientit. Keni ardhë për vizit. Dëgjo. Do pris një radhën edhe do t'ju fusë një nga një që ta vizitoni. Ore, më falë se si pjeta, mos do njeri byrek. Po! Prit radhën ti. Ore, qiko, mua më gre uri avdisha e thashtë vetë të marrë një byrek. Kur vajtat e byrek torja, shikoj atje vitrinën mbushur me trileqe. A i qumshti që derdhej të trileqa, thash me vete, trileqe apo byrek, byrek apo trileqe, trileqe thash. Me sa lek është, 1700 lek, tha ajo, shumë iri thash, më bë dy byreqe. Na shko jeta me dilema, ore, zdim shtë zgjedhim, po dilemën më të madhe, di qa kam për momentin, Ministria e Shëndetësisë më ka dhënë urdhër që të mbaj o punën në shtet, o punën në privat. S'di këtë zgjedh. Ky pacient i s'di ç'të zgjedh për vete, të roja mos të roj. Po gjithsesi, meqense është kushuriri juaj, unë do vetë ta shikoj, do vit ju njoftoj. A shejtan, a shejtan. Emo, ç'bën? O doktor, u kënaqë, dëgjoj. Të kanë ardhur gjithë njerëzit për vizitë. Halla, tezja, xhaxhaj, djali tezës, djali hallës, djali xhaxhaj, djali motrës së hallës. Ik takoj të shtrijem të haqik byrekun. Por jenë të rezi. Po jam shumë keq, më doktor, ore kam... kam shumë dhimbje. Qa ke? Dhimbje! Nga këto hale paq. O, zot. Vetëm si hali i mos paq. Ministria më ka dhënë urdhër. Puno o në shtet, o në privat, më thot. Sikur Rama bën dy punësim, pse mos të bëj dhe unë? A i dhe kryeministër dhe piktor a i. Kryeministër bën karjerë, ndërsa piktor bën lekët ai. Më falë, se ti e djali zgjuar. Shtyu që shtyu. Dëgjo, po ti ishe në vendin tim, qa do zgjidhje? Do zgjidhja një qetsu se po vdes nga dhimbjet. Ska. E ka këtë të mirë shteti, thua ska, mbaron punë. Jo, po si në privat, i këfutu të magazina, firmos që u futet të magazina, pastaj firmos që do dalës nga magazina, pastaj firmos që more ilaqin, firmos, po ku ka si shteti, ore. Pasha! Pra ndaj më pëlqen shteti. Ska si shteti, e kam seriosit edhe për këto gjëra. Ropsh që më ropsh. Doktor, të lutëm, jepja tezës edhe thoj të shkoj të më blera jo që të susin se po vdes, doktor, jam shumë keq. Të vajtë ti mëndja keq. Kush është tezë ja këtu të qoj dorën? Më falë, dolën 4 teze. Teze e madhe, kush është? Dëgjo, do ta marrësh të, sa kalon spitalin, do vesh të marrësh 2-3 leqe. Dëgjo, po të ngellën lek, do marrësh dhe një qetsus. E vendosa përfundimisht, do punoj vetëm në shtetë, do eqë dorë nga privati. Alo, hëmim dëgjon. Po jo, mim privatë dhe unë, po qa thua, po ku punojët në shtetë, jenë Terezia, po jo. Po këtu s'ka regula, me nuk ka regula, është merë, po të them, nuk di, vetëm brylla ka këtu. Më vide mua për privat, e sigur për privat jam dhe unë. O, doktoresha, qëfar koqidence, edhe unë privatin zgjodha. Po s'ka si privatin. Ure, ku punojët në shtetë? Në shtetë nuk punojët që pacienti shtrirë, gjithë jo doktoresh në këmë. Qovë, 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 të shtrije doktoresha. Maskilist, o maskilist. Ore, jenë të rezi, ore, kam shumë dhimbje, po të them. Po vdes, ma po them, kam shumë dhimbje. Më bëj më dërman, po them. Dëgjo, ka shumë dhimbje ky. Ta lëm të qëtë ikim pim një kafe në. Po që ke mirë, hajde pim një kafe se si duroj do të ospitale, se si m'janë bërë. Pu, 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 pu. A ti bëj një qëtësu, e se s'doj mbyllet goja, të kohës. E di si është puna, merë dy qëtësus të më bësh dhe mua një qëtësu, se jam keq fare. Po ty qatë dhëm? Po ty qatë dhëm ty? Asgjë. Unë s'di qa më dhëm. Kam një dilemë të madhe. Nuk di qa më dhëmë shumë, roga që do lë në privat, apo bakshishet që do marrë në shtetë. Shtetë o shtetë të qofsha falë, se nga ty kemi dalë. Dileme madhe është, ore, unë nuk e kuptoj një gjë. Këta tani, pëse nuk na e lejojnë edhe dy punësimin? Ore, pun do bëjmë edhe në shtetet e në privat, që shky mua bet? A, pusha ti! Kur flet tjetëri, nuk i ndërpritet fjalla! Kam dhimbje.
Me leje, doktoresha? Pa, më thuaj. Qa kemo? Vdisha për një tri leqe. Pa, ik me gjithë tri leqe që ke këto. Ne kemi probleme, ore, kemi dilema, qa po thua? Ke dilema ti? Pa. Unë them të protestojmë që shteti nuk na lët dy punësimi. Të vemi në protesta, të zhvishëm i lakuriq. Ne do protestojmë? Jo, ne, marim pacientin, ne qojmë atje, dhe gjo. Dite edhe shmolotov ti? Ore, jeni në të rezi, qfar shteti jeni këshumëre? Ore, unë jam duke vdekur nga dhimbje supë, për një moderman tani. Zdo kjo. Zdo? Hajde, ikim hando një treleqe nëse ishim mirë. Hajde. Të shkuara. O, doktor! O, doktor! Sa po më njoftuan që në Portokalli ka ardhur një personazh i ri. Ai në fakt është biznesmen. Biznesmen ndryshe nga biznesmenët e tjerë që kanë për qëllim që të fitojnë para. Ai ka tjetër qëllim, po le ta zbuloj vetë ai. E mirë presim! Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Pse ke ardhur këtu ti? Unë kam ardhur këtu se jam agent shitjesh pronash. Dëgjo me vëmendje. Ma ndiq videon. Investoj sigurt. Blije sot që të shpëtojmë mot. Gjitha pronat që unë shes janë me hipotekë, që ta dish. Gjitha pronat që shes janë me dokumenta. E, po, a mund t'a bleju një nga këto pronat? Pse ka qumë pagujnë të këtë? O, me galukë si topit, u arrova që kjo grye mretit. Po, që lidhje ka kjo, more, po thash, po investoj sot që të shpëtoj mot. Po, investimi nuk është që të shpëtosh ti, investimi është me shpëtu shqiptarët. Pra ne po mardë, më ndishti në Instagram, Facebook dhe TikTok, ke faqja ka për shpejt me dokumenta. Po mirë po, qa pronë të nëshesësh? U sot ko mardë me shqit parlamentin. Qyqa, që më duhet parlamenti mua mërë? Po po shqit parlamenti shpëtoj gjithë shqiptarët. Tova. Pra ne dhe unë e ko mërmin shpëtim, se ko mardë me shpëtu shqiptarët. Pane mirë. Ti nuk e ble do të parlamentin, kështu që më lërë të ashes unë, të lutem. Po mirë, unë po të them me gjithë të energji që pas këti, suksese zoti shpërthim. Po shpërthim. Me dokumenta. Faleminderit, faleminderit. Më ndiqni me vëmendje. Investoj sigurt e gjithë kjo godina këtu, është parlamenti i Shqipërisë, 710 metra katror me dokumenta. Okazion si ky s'keni për me gjetë mo, rafshim asfalti. Kaskad ofertash, lëpirje mërmiri. Parlamenti ka 11 banjo me dokumenta. Me mërmer Tadjikistani. Parlamenti nga perëndimi. Shef Italin. Ka jugu shef Greqin. Dhe ka lindja. Shef Surelin. Të gjitha këto banjot jonë me histori, se këtu e ka bo ujnë e holë ujvarë, po ujvarë, që ka e mveri Mehmeti, Ramizi Deke Berisha, Meta, Rama, dhe thonë që më shumë nga të gjithë ujvarë, e ka bo Beqa me Saljani. Parlamenti shqitet me 120 deputet, ku 138 jonë me? Me mandat më dha. 138 jonë me mandat, dy pritet një vendimi dytë për Saljanin edhe për Gjaçkën.
Pse e shesun parlamentin? Në gjithë këto vite, të gjithë këto deputet kanë bo vetë mujnë e hollu i varë dhe asë i gjosta kanë bo neve. Shmimi është okazion, marmit sportive me shkëllqim, po ple e njoni më dha. Psa do thonë ju bo? Po 400 milion euro më burë. Po su që disi, 400 milion euro i ka vetëm i deputet. Vetëm se i ka pa... Pa dekleru më dha. Ble e njoni, tashi do thras dhe kolegun tim për t'ju bind akoma më shumë. Hajde lomo! Trego lomo! Pas ju zbrat primi. Të që i të më... Pa të këmë e zhjo vërdu këtë parpa. O këtë zhjo papa, ka të qime e rëdhjo këtë të zhjo të me i patre. Falem ne i plomo, që gjyrë që ma kujtove se e kisha rrugët, investoj sigur, besoj se e kuptu të gjithë që rëtha ljomi. E zhjo të zhjo, e zhjo sigur, ka qime e me i gjithë parpa. Bravo ljomo! Tashi nga ka dhonë ofert vetëm Turqia, po nuk du me a dhonë Turqis, se 500 vjetë ato nuk ndërtun asë i gjo. Po blemë, vla, ka 100 milion e rënjoni, blemë, vla! Blemë, vla, papa, vetë dhe jetës. Blemë, papa, vetë dhe jetës. Bravo, lomo, se kisha arru dhe këtë, që qyrë ma kujtove, ma thuj një. Këtë gjithë më jetë, ka një arru vela, papa. Bravo, lomo! Ble parlamentin, investoj i sigur, sa pa u djek, zjermi ka shku deri ke dera. Po shkoj më thell, do të ndërtojmë nga filimi dhe do shitet 800 milion euro. 800 milion. 800 milion euro. 800 milion euro, më nga. Po të me të gjithë, s'ka përgjën, ka të gjithë. Falemir, që ma kujtove, Harrova do ikim me shit spitalin. Po, gjeni me shit të tempë, më pa. Pa. Kjo veri iku si iku, po verën tjetër dua të bënja dy investime në Vina. E para njërë do marrë një makinë me bagazh të madhë. Okej. Okay. Edhe një dyshek, kështu që paloset nga ata. Tani, dërte makina të kuptova, po dyshekun për çfarë do? Po tani, kështu si janë bërë hotelet sot, unë Vina, nuk ja ke besën. E, të drejt ke, po, se si janë bërë hotelet në të vërtet, na e tregon personazhi që do të vi tani në skenë. Ndjekim recepcionisti! A ka njëri këtu? A ka njëri këtu, ma? A ka njëri? Mi mbrama, zotri. Mi mbrama dhe mirë se erdhët në hotelin tonë, zotri. Po ti, ke hipë si për stolit? Jo. A, e kuptova, do me thona e kolegu të unit parë është i shkurë dhe e ka arru stolin. Më falë. Po bëja shaka. A ke dhoma? Po sigurisht, zotri, kemi dhoma. Shesim apartamente me dy dhoma dhe një kuzhinë. I kemi me 1200 euro metri katror. Janë të pajisura me parking dhe në toksor. Kemi dhe administrator palati, zotri. Po ti, po talësh me muti? Unë po të thema, ke dhoma të lira? E po, do bëjmë dhe ne ndonjëherë ndonjë shaka. Sa dhoma deshët? Një dhomë desha, dyshe. Ma mje kej, zotri, por këtu nuk më rezulton asnjë rezervim për sot. Nuk kam bo rezervim, më du të kaloj natën, vetëm natën do kaloj këtu. Shive qik mos ka në e dhomë. Ma vjen kej, zotri, është të mërësisht e vështirë. Ashtu, a? Po. Po, ti bëj tatën, hidhe dhe i sy tjetër. Ja, të shojmë se që mund të bëjmë, zotri.
Sa po u liruan një dhomë për ju, zotri? Ashtu, eh? Sa po u larguan dy holandez? Ku? Në Rinas. Ah. Ka që ishte, mbaroj. Kemi dhomën 101 për ju. Rafsh, shkëllqyshëm, dhe gjo, po iki po i them shoku timon që e gjetëm dhomën dhe erdhëm, regull? Shoku? Po, në dhomë, e kam kolegë, punum bashkë deri vonë, me që ishte vonë, dhëmë, hajtë, po flim në hotel, edhe... Kaq? Të kuptoj. Ku është shoku? Shoku shkoj të parkoj makinën, se ju s'pas këne s'vem parkimi. Qëne që s'keni vem parkimi? Apo ju vinë zakonisht to klientat me bicikleta juve. Jo, zotri, klientët tanë nuk vinë me bicikleta. Për parkingun problemi është pronari e ka zënë, po ndërton një super vilë me një pishin olimpike. Për momentin, klientët mund të parkojnë tek parkingu privat për bal hotelit. Është parkingu i vllajt të vogël të pronarit. Nuk flasin me njëri tjetrin. Pun pronash, e kupton? Por janë njerëz shumë të mirë. Parkingu kushton 30.000 lekë nata deri në orën 5. Sa më? Mbas orës 5 shkon dy fish. Ça themë? Po 60.000 lekë nata. Ah! E kuptova. Do bëni dhe ju ndonjëherë ndonjë shaka. Ne sigurisht që mund të bëjmë shaka. Por vllai i vogël i pronarit nuk bën asnjëherë shaka. Më fal, po kush zgjohet që në 5? Mos u bëni merak, zotri, do t'ju zgjojmë ne që në orën 4 të mëngjesit. Çfarë thotë ti më? Po pse më? Për 3 orë gjumë të paguaj hotelin unë? Ma vjen keq, zotri, por vetëm këtë dhomë kemi të lirë, vetëm 101-shin. Mirë, në rregull, vazhdo. Dakord. Hidhi një sy, të lutem. Dakord. Atëre, Chelsin, a është e sigurt që ky shoku juaj është shok? Më fal, po. Ku do të dalësh me këtë ti? Dhoma 101, ka një krevat dopjo. Pak e çuditshme po më duket. Vini në mes të natës, shokun s'po e shohim, si kur tha që do finit vetëm 3 orë, më duket. Dhe që këtu ti? Po. Shokun tim? Po. E kam vetëm shokun? A. Mërë vesh? Të kuptoj. Edhe gjithë tjetër, nuk fleu me shokun në krevat dopjo. Po bëni shaka me siguri. Kështu thonë të gjithë, po pastaj dalin të përqafuar nga dhoma. S'kemi që bëjmë, zotri, vetëm dhomën 101 i krevat dopjo kemi, nuk ju ndimojmë dopjo. Prit, shive. Mos e zgjidhi hera të punën e krevatit. Ja të shohim se ç'mund të bëjmë, zotri. Ha. A, pa shiko, sa po dërguan një krevat portativ në dhomën tuaj, zotri. Në regull, më jep Chelsin se du vetëm të flej gjumë. Më jep Chelsin. Dakord, mund të më thoni emrin, ju lutem? Po, Jon. Ha. Si? Jon. Okej, mbi emrin të lutem. Nuk e them. Pse? Është shumë i gjatë. Mbi emrin të lutem, zotri. Hafiza Demllari. Mbaroj, ka që ishte, zotri. Emrin e shokut. Aha. Skerdilajt. Mbaroj dhe kjo. Ka që ishte, zotri. Mbi emrin e shokut, të lutem. A, Toci. Shtet. Mbaroj, zotri, ka që ishte. Atere dhoma 101 për ju, zotri. A, se për pak arova. Mëngjesi është nga ora 5 dhe në orën 7 të mëngjesit. Kur zgjohet në 5 që t'hajmë gjesin, më falj? Ata që do lëvizin makinën në orën 4. Bëjmë dhe ne ndonjëherë ndonjë shaka. Ah! Shaka?
Po nuk e hajmë gjesin unë. A. E du dhomën pa mëngjes. E kuptoj. Dakord. Një dhomë pa mëngjes për zotrin, pa. E oqëm dhe mëngjesin. Atere, dhoma tani është gati. Shqyr! Për dy orë sa ta dizifektojmë. Seriozisht e gjeti? Seriozisht, zotri. Ora, seriozisht e gjeti? Janë vetëm dy orë, mund të pristi diku këtu. Dhe gjot, të lutem, se më duket se bashke kemi nisë me kom në gabume. Ke shumë të drejtë. Do ta nisim dhe njërë nga fillimi. Hajtë. Mirë se erdhët në hotelin tonë, zotri. Emrin ju lutem. Dhe gjot, a ka mundësi të më thrasësh i njeri që të më sqaroj, e diqa, më nxirr pronarin këtu? Nuk të kuptova, zotri. Doni një njeri që t'ju sqaroj, apo doni pronarin? A e diqa? Qa? Le fare. Ashtu? Po, se unë do iki edhe do flet diku tjetër. Nuk ka hotel tjetër në këtë zonë, vetëm ne jemi, zotri. Do flet në makinë. A. Bashk me shokun. Oh. Në sedilje veç e veç. Si, si. Dhe e di se ku do flem. Ku? Te parkingu i vllajt vogël të pronarit, thuj pronarit. Njerës të quditëshëm, edhe japin dek, edhe nuk duan të flenë në hotel, qudi e madhe. Ik ti ik, po nuk ka kush të zgjojë në orën 4 atje ku do flesh. Natën e mirë. Opa! Opa! Shom! Opa! Po që kemë mërë bërë këtarë që më dërpretë mërë! Hajde, ikatë, bëjtë të tyrat! Po të tyrat për boja dhe më thë hajde më dimo! Po bra, thash hajde më dimo, jo hajde më majme mua bedhe! Po je ka pje mu pa, se është këtu frima dhe vëmanit, po thjesë kotë! Ignorant! Se se ti ka mund ku që ka frima i lavabanit. Po ka kryu fakup kjo dhe s'pe. Hiq, tu, qit, put. Po shkollaj o po jak shu. Tani mund t'i thësh këtu ma të... Mos ma caru njerë, vat Bagdar, se po ta fosta jime të shkomi. Na, nati, na, quqa, avasht mu, avasht, këm gjeni t'u këzën me këtë. Po të më zhvo kjo lavabanit t'im zhjesh me bolucin. A te po boj. E shof që atë pëbën, po zjesh me bolucin. A ka mu si ta shpëllëgosh atë levaman? Zbëgoj me levaman, si ke gjithitan? Ej, o vëshë, o vëshë! A te pëbëj për tëm! Pas qeshti tjetër atje! Po shko mera dhe qoja i zedirë, thus ta po puna jo! Na duhet teli! Ti tjetra! Mos më bërtet mu a sho! Se qa ka mos me të bërti ti a sho? Asi qohë, me s'ka asi qohë! Mos më bërtit e shu, në sytë bërgderit doja me thonë, se mulli autoritetin edhe fillo bërtet dhe i pësaj, a e pesi filloj të qesh. Mirë, ma mirë, dakord, ku është aja kutia e veglave? Erdhe ti dhe shqit do në animoshti, ne kena 4 orë këtu s'me regulloj do kutire feglave të. Shpun ka mund, ma t'ju një moj juve me zhboku levamanin, më duen pincat se do prestojnë. Qar, e? Seve me pince i pret thojnë dhe durve ti? Dedi që ta kuptosh, thojnë dhe durve hajn, do prestojnë dhe këmbe. Ku e shë e kutia tani, ha? Po! Nga tedin! Tedin e sole ti! Po këto kutin me këto vekna, të sërmi ke lonë të shune përkom! Ajde më lidhë shpet! Lidhë atë shpet! Qyqa, që shqip kjo, ma? Kjo, shqipe principeshe të shqip. Futër këtu mrena. Sa i gjatë që e ka? Të pileta. Okej. Shqip sa vazhdon, është interesant, sa i thell është tubi nga mamanit. Okej. Edhe vazhdon, ha? Shqip, vazhdon akoma, është interesant. Qyqa? O, qa isha jam? O? Qa është, mo? Qështë? O! O, na, mo, na, na, o, na, mo, që se... Po t'ka dalë aty më hoteli e ka barderi. E, sot i mo, që na, ka qëtë. Aman, mo, dedi, nuk me e do t'i hidraulik të mbyllë të këtë punë si që duhet? Hidraulik ka sa dush, lek nuk ka! Një, vazhdo.
Na më qaj rotullon ashtu se do ngeci dhe hajta nxjerrim pastaj. Qa ngeci, ma ja, kjo e zorri direkt i sligun. Shë, salat e shile. Po si mër hidhni salat e shile, lavoman? 2200 lekinja! Kushe hodhi, mo, kushe hodhi, po duke e lara, aty ka rënë në i fletë. Harxhunje dhe ujë me la salatën! Ua? Po e ka lajt ka tunaj mërqes për katë gjithë ditë me ujë, zlajt mo salata! O, një rëndë! E kërë... Hej, zoda, mere, qoja di! Që duha këtë omën, për na hidhem tjera? Në tjera? Foda maj frigori fërë, se të hajmë dark! I shala, po na del nej domatet e shqit, flotsojmë salatën! Shqit fjera pasë, mos ka nej copë djathë, ta bëjmë salatë greke! Pa. Pikse ka, mire ka, kërkoni një antidjerës për mu, se më kamaru dhe mu antidjerësa. A jeni të rezimo, qa është aty në markete? A që më kanë vetës keqë, të shqit stel, as poshtë, as lakë, as poshtë, as lakë. Foto i qik aty mrena për këtër, edhe shtype pak atë tupin, se kanë vetës steli. Po qaj e të bo për për këtër? Qaj e duke bo? Do nga gatush për gjithë lagjere? Po të liroj fedon pas e s'pse po fejo! Po të për fejo, të prejta, të të prejta! Hajde! Shko atje mrejta! Hej, i tup si këthes, tup gome për këtër! Shtype fort atë! O ba! Ha? Êshtë i tup si këthes këtu! Ta shtyp! Po shtype për e të të thonë, shtype! Qa? A qa më lagëm? Ku të lagëm, po? Shtype, shtype dhe jërë! Raki! Keni tërë raki të timën, lavamane! Qetsoho, më qetsoho dhe ti qetsoho. Si mërë ma dërë një rakin! Kush nga ju të dy ma ka dërë dhe rakin? Flisni! Ti! Dakor, tu ne kam dërdur. Nuk e pse viktimizohesh, e di që nuk e ke dërë ti. Ti! Po se kam dërdhu në ba! Gënjet! Nuk të besoj! Na më o, didi, që kemo me bolusin e kam dërdhu në po them për zonë? Ja, po e thot e motra veqe e ka dërdhe jo! U shash për të rus! Na më o, didi, po bëmë me shere! Po normale, si të dërdhi e i rakin edhe mos ti hedhi uj, sigurisht që do kemi shere në të shpi! Ua? Pa dërdhe të rakia, mërë, po ka vetëm të mira ka rakia. Një gotë dit është i laqë, ma shumë të po karnavale. Pa, pa, problemi jo të është jepi rakin në gota uj. Qatë mira është ka rakia, maman? Qatë mira është ka rakia, po kur të dhim t'i dhëmë për ty, që mbajtë pak raki edhe të pushun dhimbjet, po kur urzu për këderi dhe u qa dhe e fërkun dhe u disinfektu, po kur isha bloku unë dhe më fërku të kurrizin, dhe më kresoria, ju të dy, keni ardhë në jetë falë rakis. Jo për gjo, po nuk e prekte do të me dorë një ndryshë në orën tuj. A me njeri këto, Dani Budalli, që për edhe ati lirohet lavamanin. Kam gjitha dojen për të lartë, për them. Po, së për ti të sytë për këtërit. Ja, doli, doli dhe kjo, ja. Shomën e ti. Qa ke prapë? Mirë salatë, mirë rakini. Po pas këni hedhe kafshatën e fundit bukës! Po të vretë zoti më me hedhë bukën! Iiii, në shpife! A ma të shketë ngecin fyte? Po nërmalli e kjo më blokoj një lavaman tërës, po blokoj arrylin e fytit tarë! Ngeci fyte! U mytë, au! U mytë, babi! Sil që kujti! U, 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 ma babi, sa ti këtë marruj! O, ti këtë qëtësau, qëtësau! Shtriu! Shtriu! Futi tenin, balutës! Karadu! Rëtulloj! Redhe njerë! Të rriqe! Një! Dë! Tërre! Ta më mirë je! Iko, pa! Wow, bëjmë në djerë! Njëroj! Pa da ma në shpo, gumë! A marru në gjithë halët! Kemi halë tjetër! Qa ke? Duhet të shkojmë shpital! Qa? Duket se bashkë me kafshatën e funit bukës nga heqën e bajamet! O, sa bukur që atmosfere. Do bëjmë foto tjera pastaj, o? Mirë, nuk e dija ju ka ndodhur në njerë që të keni takim me dikë që nuk e njihni, dhe teksa jeni duke pritur,
papritmas ju kapin ato fluturat në stomak. Mos u shqetësoni fare sepse kemi zgjidhje. Zgjidhja janë dy bateri. Se për çfarë duhen këto dy bateri, ja u tregon Nasi. Ja, për, e pa pik shukur. Si e tip se, po. A, pa, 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 pa. A, pa, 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 pa. Pra, ti Nasi nuk e ke takuar asnjëherë atë vajzën që po vjen tani. Kështu më the, apo jo? Jo. Në fakt, unë këtë nuk e kam takuar asnjëherë, po më kanë folur shumë mirë. E se këtë e një djali Xhaxhait, me djali Xhaxhait me Xhaxhain tim, që ka takuar djali Xhaxhait me Xhaxhan e saj. Inshallah po me përputhen gjërat si të përputhen. Inshallah. Inshallah. E kështu, kështu, këta ma njohën, këta që do njohë dhe unë sot që thua ti. Më duket pak e çuditshme për kohën sot më në fakt. Pse? Po në një fotografi të paktën, ja ke parë në rrjetet sociale? S'ka jo. U the më shqupe mirë që thot. S'ka as Facebook, as Instagram, as TikTok, as Tala Vista. As gjë. Pse, se kujtoni se e si kjo, qupat në kohën tënde me, me reni në shpi ju me. Ju me qik nuk lafosni me. Po i këta shi. Nasi që të so dhe i sa me i lirëshëm. Mos haro që farë folëm, mu po. Më ke këtu. Vërë kufje në vesh? E kam, e kam. Më të gjonë mirë. Të të gjoj shumë mirë, po se që kam një këshu këtu. S'ja mirë. Unë e di si po rri. Si po rri? Si po rri si... Me është bërë fasulja mu këtu. Ua! Qa kamë? Po më bje bateria, vra pardhur ajo, shko meri dy bateri dhe mi vendos. Po qa thua me ta shje gjete e ti moj, me osa këldisje që mua... Më falë. Si jeni, si kaluat juve? Qa bere, mirë je. Një kafe, një i pa gaz, do një. Qyshme? Një kafe, një i pa gaz, ere, qa kje s'ke? Ore, zotëri. Qa kje, ere? Moj, na vjen ti? Po qa pre nari je ti? Shkja nga një, që? Jo, unë për atë punë jam sa për dy. Po, ikë në i nashise, po pres njerin këtu. Po ti prit që të duash, po shko prit e diku tjetër, se këtu isha vetur. Qaj, po më përzien ti muare? Jo, po më përzien të muan. E, po ikë pina një gotuj, më tanë, mëse e s'jelën që në të rezi. Po, more nasi sa u vonove me dy bateri. Do me lesh rehat dhe ti? Ti me ke je, me ata po me muan? Me kë? Ehe, ta them pasaj. Lafos me vete, t'je qun? Jo, unë nuk lafos me vete, po ti se di fare me qim për lafos njërë. Qare, po më frikson mua në tjere. E? E? Qa po më shtje frikën tje? Se qa duket vetja tyre? Qa kamë? Qa kamë? Kush jetë tjere? Unë? Ere ti, kush jetë tjere? Ra beke këshutin e. Unë jam Nasi Gjymi. E zëtë. Nasi, nasi, ere? Nasi, nasi. Gjymi, gjymi, e? Gjymi, gjymi. Qa ka, be? Po, pëse nuk në fos ti, ere, nas? Po, ta thash, po. Po, qa the ti, ere? Po, unë u tur për roba, fare. Nasi, qënë ka jo që po prisje. Ha, si të duke? Jo, këshu, me shëndet mirë që nga. Me shëndet, me shëndetja mashallah, Nasi, po do bejmë na i mra betne. Bejmë, po jo. Kësh jore? Jo, këshu s'ta për toke ti.
Sta për të ke fare. Nda njerë edhe për të njëm, po zakonisht se ti nuk e di na vinjën, prandaj. Na vjet? Unë vi na miza e lushnjës. Na miza time? Ere, se nuk ta mbush syrin unë të... Jo, këshu ma mbush ti mua, po... Unë jam në gogolas. E di? E. Do marim në njënë e nas? Marim që duha shti. Po i ka në i kamarjer. O, kamarjer. Kamarjer. Hajde, vlaj. Atere. Dhe gjo këtu, një dopjë raki, po na jo e mira për nasin. Oh. Unë duha një pull të plotë. Me pilaf, po qik me garnityr, laj. Kash, në regu. Falem deri. Po shalqi, ke jemi këtu? Nasi, lërë biznisin e shalqiri tani? Po më hajt me. Unë të këshiloj t'i bësh në një muhabet tani. Fokusot e vajza, gjit dopsit, pikën e dobet. Qa pikë e dobet, ku ka pikë të dobet këtu, me? Se shikon t'ja jo... Nuk kërkon zok, po do pullën e plot. O, zok, që ish ushqime nas. Ju bëftë mirë. Falem derit. Falem derit. Ja gëzuar e nas. Gëzuar. Të paqa. Falem derit. Sigur nuk shtyhet fat që e uruar. Ej. Pia ty dhe të rëgohu bur? Po s'kam grën asë mëngjes, mëj. Hajde, të paqa, burë, the, e. Nasi, të rëgohu e kujdeshëm që të mbyllë shmirë dhe të kemi shantën për takimin e radhës. Ore, qa ke, që shikon këshu t'ja? E di qa? Pia të tregon kuku. Mu nuk kam pire nas. E mu kam pire umpa. Qa do t'i t'bëjmë në shi? Po do shkojmë në shpia ime se si kam atat shpis. Qa the t'jare? Qa kam? Me kam katron muan t'ja. Qe me? Qysh pse are? Qa duke mund t'ja? Na i prostitutë? Kush voli për lek me? Ore Nasi, thuaj bëra shaka. Ore Nasi, thuaj bëra shaka. Qa are? Na me Nasi bëra shaka. A, shupo. E. Qenke i lezeqëm shumë ti, Nasi. Ja, më thashun. Në gjoktu. Qa? Hajde me motrën të ndë. Ku të vim? O, i kima me i suflaqe. Prap me? Hajde. Bravo, Nasi. Hajde dhe bëjmë na i mua për... Mua. A vashti me. A vashti me këto putje që në shia mi shoqëruar dhe me bëjmë konfut. Një surprizë e papritur troket sonte në derën e Tyson, duke i prishur atë që ai e ka të shenjtë madje ruan me fanatizëm, qetësinë. Se kush është ky vizitor i paftuar e zbulojmë bashkë, mirëpresim Tyson! Pididi, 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 ikën salsane nga portokallia, wow! Pididi, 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 1+1, 850 euro në astir, wow! Pididi, pididi, ore, qarë është këj pididi, bese na fiksovi këtu në TikTok, wow! Pididi, temë në zunë, ore. Po qeni uve kom shin spiuna, bre, om dyrësira, o spinu... O spiuna, mbaj një mend për të mira e gëzime, om bleqin bashkë. Tyson! Ja, ma, nuk na zonë, na fshinë, më duket. Oj, miri nënës, të robeli nënës,
dritë të kanë në apertyre ekonomike dhe 5500-et. Mine! Ajde të të putho, birë, se më ka marrë mali qafkën e nësë... Dalë të të shikoj e ke veshur kanë atjerë... Oh, bo, bo, pa kanë atjerë... Paso e të kam thënë... Moj, mirë e time, unë tërkju djallë kjo me kanë atjerë, këtë sigur janë fëmi unë. Pa tërë këtë duanë që ke pirë këtu. Ba, i ke i dhure dhe e livan do mërë të mirë, që mos të kuptoj unë që ke pirë cingar, eh? Po si mos e kuptoj unë ti këtu e ke berë tym për dhejlpra. Pa jo me jo, kësë është tym për dhejlpra, kjo është mjegula e jetës që e ndryshe. Jetën e në stande faqkën jetën e... Po i këme ta shise na fiksove, ua kjo, që të pusë, të pusë. Ore, ishte bari ka shikesh sa më zuri muaj, po më duket si kur është... Figurë kjo, apo është vërtet, ma? Në, në, është koncept, ore. Shfaqet aty ku yve kini nevojë. Më dërgovi ju tatë, më tha, thajsoni nuk u po gjendot vetën, tha, edhe ardha unë në të të gjëj. Për nga ke qenë... E dhe ka ardhur kjo të gjëj vetën ti me unë, ore. Moj, nana, ikëme në Bulgarec, po të them, se duke kërkuar veten ti me këtu, da unë bësh veten tënde. Po, edhe mundet të unë basim qarë zbën vaki. Tirana e madhe shumë të bëftë, nana, edhe këto shkallët ashmër as ka pithën, za. Se nga shkallë? Me zërë unë gjitha të bëftë, nana, unë jam edhe me dy të majtha, me tinë me. Moj, po se nga shkallët unë gjitha ti me? 26 kate me. Një më një të bëftë në na. E, më gjdo 5 kate fusë nga një bonbon këtë se më binë të tension një lëkundë shë. Ua. Shak i bëjmë me ama. Në na, po ti qenë ke djallë kënë të ngjitur me. Dëgjon me, vetëm një gabim ke ti. Duhet të ngjitë që me ashenësor. Që është kë me bi? Bu të është brenda edhe të ben ullje ngritja ju. Hej, do provuar njërë kjo anë qesa uri me cimë që kemi ka pa ullje ngritje në kazen që kësi malë. Nëna, ka shi sa do rishë këtu? Sa të tha babi? Po këto dytë s'ka 5 vjetë, sa të mbaro shkollën. Aaa, po po prite ti të mbaro i shkollën në unë, ngele pa vdekur. Po... Mua mura vdekje në. Qërë keme? Po, i bëjnë nësë këto. Moj. Po edhe për doktor, po të ishe gjallë do më kishe mua, orej. Nëna, dy gjok të tashi. Se erda në Tiranë të rja vetëm, të shpitoja nga ty. Tashi unë po iki të vesh një gjupë ande. Kur të vi unë të kesh marë qantat në dore dhe të të njës nga shenësori për në korqë direkt, në regull me. Po si o zotri në nërdrata ande si urdon, e i kande i za. Kaq po të them? Të nziva i zi. Ua, që është kjo zarf këtu me do... Ej, tër këto para lekët që mi ndërgon djallit, të mi argjojlë kjo ma, po... Unë në ti marrë, ore. Dalë ti bje mjerë bëllurës në telefon. Bëllurës, zembre matrës, omi, qa bëhet, qa ka najtre. A, e po, qaj po flasë këshu, po po vjetërsoj me motër si Tironë se nga sekondi në sekondë. Kjo Tirona zemra mo dhe api dyrë gjithandej zemre motërës. Dë gjonë me bëllure, me që më ke thënë që nuk u do të vdejsë shpa i për njërë në alo pranë, ajtë këte nga motëra javës tjatër moj. Po nuk do ipim në Allopran me jo, po nipje ka shpi në katë 26, si në Allopran jemi. Ajde të putë, zemre motrës, të elmoftë, në një stjuardeskë me në një sanduicë të kalbur, po afshim. Shif në bëllure, respekte. Ajde t'i kip. Qarla fosa. Mo, ishte një zarf me leka këtu, që bëme? Ti se ku e sfrova unë. Do të t'jap me pikatore me birë që ke dalë nga duar të farej. Femë nënja dhe spaku si plaka dhe plaku. Po që punë këti me leket e mija me spaku? Që punë këti dhe jo temë me leket e ti mbirje, oraj.
Edhe dëgjo këtu tashi. Nëse të kam se listën e baragati rrugës, merë edhe vjeqën edhe ikë ben në ndoj pazar. Na, na, për ko këta ndë ja vetëm për këta Samir që erdhe. Se po të hapësh frigoriferin ti me, di qarë kam me? Qara? Një shishkë me ujë të lanë për gjysëm edhe një shapkë. Ej, jala, me ti shë më ka vojtë tur dhe alli vetë këtu me Samir që erdhan. Na, na. Po kjo sa është listë për në dyqanë, moj, kjo qenë ka shalë. Moj, me të këto leka ishin arretis blemët do të gjene, dhe me një djeqë këku. Ore, përbejo pazar, tho ju sa do më lesh këta, ka mundësi të më ullësh të ata, mundë të më përgjus më shpak ata, unë të të mësojo. Me na na, po qërë tua me po të them të ashi, mu, moj, po më tha mami me që më ka dërguar ca ushimka, ku ike? Ja, fjaka. Se? Di, jo të emë të gatuaj, edhe ti mbirë me ti ma ka do besuar fare, djallin me 134 kile ma ka shpenë. E të si të tjo pajtë të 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 të. Pa që të ka do besuar ty me, babi ashtë të si fshes me koren, ti futet frigoriferit i del në fund kjo. Ej, këtë si shikoj unë. Moj, po neve me ta shi, qar do amë këtu? Të kam se i lëbirin e nës piper ka të mbushura për fshatit. Piperka? E, jo. Po ku i a unë piperkat me? Pa të mbushurë në! E, ajtë ngri u tashi, shpejti kë të besh pazar edhe dyxho këtu. A me? Dejrë me shtate e gjysë me izice, nuk u tap me dejrën pasaj. Ma, ju në vinë shpikur të dua unë, tashi ti ku do flesh këtu? Ku do flesh ti, ore, që unë e kam krevatin tëndë. Na, na. Po si do bajmë në të dykë shumë me? Hej, me birë, me mua, me ziri unë, jo me të rishtinë, po do bajmë, si do bajmë. Ikë këtu beftën e në... Pyes diçka, po duat më përgjigjesh sinqerisht. Po patjetër, çfarë pyetje do duash bëj, vetëm të lutem jo nga këto pyetjet me spec. Me spec jo, po me kastravec. Mirë, si duash ti atëherë. Nëse do të vihesh përballë një zgjedhje, cilin profesion do të zgjidhje? Profesion. Do doja të ishe police apo hajdute? Po normal që do doja të isha hajdute. Po pse? Po se punoj më pak edhe fitoj më shumë, jo si këta dy që do vinë tani në skenë. Dy policët! Tisha kam 8 orë në patrullim. Në vend që t'ikin shpit, duhet presa dhe 4 orë tjera tani. Na plasën me këto turnët 12 orë, she. O shef. O shef. O shef, do të që është tani? Pa. Qy. Po, eri, pranoj. Pranoj të tri besnik në gëzim dhe hidërim. Në të mirë dhe në të keqi. Dhe sa vdekja të nëndaj. Policia, duar qërë! Në, qaka, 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 keqë për 8 minuse, më falë. Ero! Qa andre për shihjeti, kë pëputhje? Plakën pëputhja. Po plaka puthet në balë, jo në buzë. Po qa keqë ma prish ditë në dasmës. Në në që të të bojnë qefi që ne pëmartojnë në bashkë, të thush të rashgojemi tim për 8. Ti e di që ne du të rashgojemi kur. O, po ti më the po që parë mu. E po fli që të them prap jo. Shiko, kam frikë se po flita mund t'jemi të momenti që mund t'jemi duke bon e kalemo. Ja, pra ndaj nuk punojt 12 orë, se kuj fillon fletë budaliqe. Po për atë pun, trish duke bo 12 orë, që e flovesh, jo mu 12 orë pun. Po edhe na thonë pastaj, pse si kapri hajdutat.
Qa themi, qa themi? Na thot se si kapin hajduta. Po normali që si kapin. Sa i duti para se të vjedhi, ka flit, gjumë, ka hongër buk, është i freskët, është gati për aksion. Po e bën punën me qefa i se se ha njëri hakun. Nuk puno orështes. Po edhe si kur të punoj, ati a paguj një si ne. Ne vdishim e këtë turnet, as ham, as pim, madje dhe me dashurin kam një mua që as... Ne, s'ka nevoj, s'ka nevoj, s'ka nevoj. Mos e vek gjishtin plak, se unë kam i jetë. S'po ankon. Kam një muaj që s'kam qenë kinema, po them. A, po mi me edhe unë kam i jetë që nuk kam qenë kinema, po them. A, pra. E, pra? Oh, qa? Oh, mos shko kote, di unë kush është. Është njoni me makinë të kuqe, i bipuris që të ngacmoj shindzët e të qoni për balë. Oa, si e gjetë, më shef? E di? Po të shakam? Oh, mos shko kote, se di unë kush është. Është njoni me makinë të zezë që e kap gjithmonë semafori kuqe, ky i bipuris nga i noti. Ua, prapë gjeta? Po normali që e gjeta, kaj se po punojmë, i di përmendsh kush kaloi, kush nuk kaloi këtu. Dgjoj. Ik shivi çik tashti, u vraj që u rrëzu me biçikletë. Po ku më shef se s'ka rënë njëri këtu? E shef, qera? Vetëm thuj, ra nga e majta apo nga e djathta? Nga e majta ra këtëherë. Pas ka pira kisot. Se... Kur pi konjak, rëdzohet nga e djatha. Një gjo, a do me flejt edhe ti një qik? Pa jo, më shefja që atë flejo, në dhe kur flejt gjumë shëndra, si kur janë duke ndjek hajdutin nga mrapa. Edhe kur qohet, qohet me lodhme. Po unë, që u fliqa me caquna që pim barë. Pse? Nga që na janë skuq sytë se na flijet gjumë, kur vajta për i kap ato, më thënë, ti leje veti njërë, pas ta hajte nga kap neve. Së faj? Jam kurioso, shef. Si ka atë kjo ideja për të turnet dëmdjetorëshe këtyre politikanëve? Po i ka ardhë ideja duke po pushime në Maldive për kokrët qefit, a theri ka ardhë. E, po normal se pushime ti bëjnë ata, ne as leje për pushime as i gjë. O, thuj shyqyr, bona e qik plash nga funi gushtit. Qa plash e bërë ti keqen pu me mu? Unë mora familje një ka jashtëni. Ku jashtë? Në balkon me. Po, i javë bon pushime se deshën me marestu plakën. Pse? Ma denoncun komshit për balë se doli plaka toples. Mirë kjo, e pa i komshit për balë, i kalamoj vogël, u lemeriti shkretit tre ditë i ku goja, s'pliste më fëmija. Ua, sa keqë, o shef, qa pas ke heqë. Ka dhe më keqë. Tashti, ka hap plaka GoFundMe, edhe po mbledh lek të bëj gjoksin. Po, qaj, duhet gjoksin këtë mosha saj. I thashmi, gjoksin s'po e bo eri, duhet po shti. Shko thuj plakës, bëj vithet më mirë. A vazhë, a vazhë, mos tal vithet me plakën time ti, mora veshe? Po ti, jero, nuk bone fare pushime në balkon si puna jone? Po qa balkon, jo shefën, asë në Dubaj nuk i ka me dashurin tim. Ua, sa keq po më vika. Po edhe mua, shef, sa i është mërzitur shumë. Ma ka vën kusht, o do rishën pun, o do më zjedhësh mua. Një gjak do, atë dashurin tatë, unë se kom qef fare. O, huti. Por ka drejt. Këtëherë ka drejt. Se në fund fundit, a i do të të ndi i ty. Se zemrat i përkasi njëna tjetërës. A i e di që ti për të je e vetëmja. Po dhe ti në fund fundit, e do me shpirtat të, edhe të ka marrë mali shumë për përqafimin e ti. Shumë. Kështu që, mos e tërtura më të qunin dhe ndalë. Ashtu dhe bëj, shef. Në vërtetë? S'kam zgjidhje tjetër, po ashtu dhe bëj. Kështu që... Do lë punën! Le dashur mi jo punën! Përfitoj nga kjo moment për të bërë një falenderim për 8S2 në veçanti për suportin që ofron Portokallis, por edhe personazhet që do të vi tani në skenë. Nësë ju kanë rëndo pak energjit, mos u mërzisni fare, se vjena i edhe ju qiras të gjithë me një 8S2. Mirë presim, braqen! Grazie! Thank you, Ros! Thank you, ma! Grazie! Grazie!
Rova që. Gratje. Ure, ne thamë kishim të huaj, po jo ka i shumë, ova. Ha? Ta si kur dalin nga toka, jo nga dogana. Ku që i kam ashtruar për Shqipëri njëra, ova, që vinë gjithë të, ova. Ha? Marë njërë vetën unë me i tëtë së dy, dhe kjo është pëtimi im. Hadi këzua. Ta mos levizi njëri, stop vlaj, mos levizi security. Po shofim, po bëjmë i kontrol rutin për bombë, mos levizi vlaj, durt nëll, durt nëll, durt nëll. Atër i kontrol për bombë, 8 meta, gjdo gjë duket safe, këtu, clear, clear, clear. Për nej, bub gjel, keni bub gjela këtu vlaj, se i... Bub gjela, keni këtu, bub gjela. Qa bub gjela, vlaj? Brumbulla, krim, që flup e shkel. Jo, mor vlaj, hësje. S'keni bub gjela, 8 meta, nuk ka munges bub gjeli këtu, gjdo gjë duket clear, vlaj, mani armë me vete, armë ftot, armë grot, armë frest. Qa po thonë, me si po mbaj qiqin, ti thonë bëj dhe arma më dhe... Vlaj, t'ludem, t'ludem, mos na e bëj tashi se do bëjmë kontrolin trupor, e kupton, grejt durt në 8 meta, po bëjmë kontrol trupor të subjektit. A vash aty t'kam, vlaj. Api që komën, vlaj. Shdo nga zonat e ftota, ik nga zonat e nëzeta, ha, vlashko. O, vlaj, sa erë jam shdo një unë këtu, mos klima e këtu këshu. Jebi, vlaj, tjedi. 8 meta, duke ti pasër, keni kamera këtu, vlaj? Kamera, mani këtu? Moj, 600 lekën vete të lokali, jo, qa kamera, kam li më vërë. Shumë bukur, ta shi, 8 meta, qdo gjë është klirë këtu, boni gati të vi. Shiko, vlaj, do vi personalitet këtu, të ludem shumë. Ajo është qik nevrastenike, nuk durot do të, kupto? Mos i fol fare, mos e shif në sy, mos i fol, kur t'i apër shpijen për t'a siel këtu pijen t'lutem, pijen kokën maja, nej, dorën kënej, më kupton? Pra do t'a apër shpijen këshu, as mos i fol, as mos e shif, e kupton se është nevrastenike, du t'ma arne me t'neutralizu, me t'pun. Po mirë t'voj, a dali gjallë kësot në këteja jo, dhe? Po më vla, o vla, qke më bu punën, po bojmë, o vla, marën 300.000 lekë që në laj, mos të m O, vla, konfidencialisht, më vërshgojnë me kamra, o, vla, më plasë mund, a, a, këto. 8 meta, fute, fute mrenë, fute, ej, kujdes, fute mrenë. Shefu. Kafen të lutem. Faleminderit. Paktën thuaj të të bëj mirë. Që po thua mu? Jo, t'lutem, duhet t'flasish, jo, po më disrespektonë kështu. Më falë ti edhe fletë. Lërë fare për e le fare, jo, jo. Kështu nuk pritë njerëzit kështu, jo, lërë. O, Marina Vjoca! Po, ku je, o, ju bote? Po, ku je, o, o, pikturë e vëndit, ku je, o, pikturë? Ha, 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 lëri këto. E diti që na viti 2002 kam rezikuar jetën për ty unë, si prezantin të parë që ta dish. Për fajnë tim? Këtë gjuar për një djarë që dish... Për fajnë tim, për të? Për fajnë të ndë. Jo, se kam të gjuar. Ta them? Thuaje. Duke parë televizor një dit me plakun, irim që dy bashk, filloj televizori ta kapte me miza. E thot plaku, dil pa në taratës ta shikoj që i kanë tenë në qaka. Sa dal në taratës, një rufe... E gjej vetën gjirokastrë shtrirë se ata të pelinës nuk mbajtën. Shtrirë, dhe. Po s'ke rizikuar e vërtet jetën për mua, më vjen keqë. O shësh me pak ta që mund të bëj për ty, o Marin. Po... Po pëse je bërë kështu, ti ke qërë me mirë? Pse kam rënë, se jam më mirë. Po që të përnja? Po jo, nuk është puna ti, po mos brinë me këta si qënë kufiri. Që ke këtë që më në mbrapa njërë? Por që e më rajtë tërë njerëzit? Po të sigurohemi pra që është gjithçka në rregull këtu. A, është po. Po... Që e mirë të soli këte nga anë tona? A, këte nga lëndina tuaja. Nga lëndina tuna. Po erëtëm pra, të pim një kafe. Të përqen kafe, ja? Pse, apo nuk lejot këtu që da pi kafe? Jo, jo. A, që kjo këta, a me lejot mua të rikë tu ndërko që po piti kafe, no? Hajde këto pyet e kështo, hajde, hajde. Jo, jo, po them se tje ke pirë kafe nga kino studio, ande i lartë, që ne këte i poshtë, apo më blu lokali. Kjo është mua betë. Mos gjo ke qenë edhe ti ande edhe s'të kam parë në ty. Jo, jo, mua më kanë thonë, unë e kam me të dëgjuar. Po, është kafja shumë e mirë pra prender të lokali jot. Po, normale se bëjmë vetë kafe nëse, marim nga greku. Dëgjo, se kuptoj që pas ke qenë për shumë o abet, po do ikit e studia ime, kështu që t'ludem shumë, më lej
të qetë qënë të pak të në pikafen, për hatin time. E? Po. Vete mos më thuaj që ke vajtë e portokalia se të ka marrë lumi me të lartë me. Kuma? Mos ke vajtë e portokalia muj. Pse se diti qa bëhet aty? Po shahen, po e urej njëri tjetë. Po mos fol mali se i kam këtu për ditë. Po këtë vjetrit ma, i han të rinjt, i han, pu. Po të mishte mi, janë zhdukur, s'ka as tam as nishan, i kanë ngrën, të nduan shkret në. Shumë e mërzit mua. Pse u mërzit e të? Mu je di qa bina ta, po jo, ata kanë qenë koni dramis rinë akuma në ekran, ata do shkojmë një ua. I vaqinosh do t'uash për mua ati tani, me... Me për shqiptarët, po, imagino, se po meren për shqiptarët unë. Për shqiptarët? E. Po që i futesh politikës këtë atë gjëvlajnë? Që do ti me... Të shkojnë të fushatat për deputete? O braqe. Që i këtë derisi Marina, si që ka një moderatore Marina Vjolca. O braqe, më falj. Për shqiptarët nuk e këndi e kur ti? Nuk të gjëve Marina, për që më falj. Emisionin për shqiptarët me Elvis Naci nuk e këndi e kur? E keni ndjekur, ma? Po t'i këtua një disnaqin. Po, pra, me visin që bërë në ndrat realitet. Po. Tu t'il djetë, qa do betë në mua, Marina? Kendo një rast, kendo një histori që do t'dashme ne. Se nëse ke, okej, në regullon, do t'gjëj me vëmondje dhe do t'bëm t'mundër një ndrë realitet. Ke një ndrë, ma thuaj, cilën e ke? Tani, shikoj ndrë si ku m'dalin dy makina natën plot me lek dhe janë të fikura. Pasaj si kur e mbush të thesin me lek bjetë për metë, nuk e marrë vesh, nuk e dinë që... Po jo ato që flejë gjumë, ëndra në realitet. Po braqë. E keni seriosisht të këshu dhe? Po pra më thuaj, qëfar dëshiron që ne ta bëjmë realitet? Unë kam një... O, më vjen keq, më thuaj, qëfar halit? Laku ka qef që të hedhim katin e dytë lokalit. Që ta hidhni? Edhe kam dhënë fjallin që doja... Dhe ja plëtsoj si jenda. Do t'a hidhni në shesh, se së kuptoj. Jo. Kemi katën e parë, më t'jedhim katën e dytë, dhe muj. A, vërtet? Po. Do një dhe të sa pushime në Maldive, se i kemi si paket në këto. A, po, për do t'a të. A ty e do t'a... O, bra që, që duket se kemi lampën e Aladinit, ne? Po që flet, që t'so? Unë po temë vërtet, një gjë që e keni pa mundër për t'a realizuar, një gjë jetike, ne do bëjmë të pa mundër në të mundër. Ta dëgjojmë njëherë. Një sekund sa të betë në banjo, një sekund. Jo, hajde këtu, se unë s'kam kohë, sa përta që duhet që këtë studia ime, eja të lutëm. Mbaje, hajde. Mbaje. Po të ta mbaje, o kam një vesh, prish njërën vetëm, ngele tjetra. Gjo, Tani. Tani, më dëgjojmë mua. Do bëjnë të gjithë shqiptarët bashkë për të plotësuar ty ëndrën. Qëfar ëndrë ke? Jo, më gjithë shqiptarët, kaq më bëmua nuk rikoj gjithë tjetër. Ja, e shini shqiptari? Do vetëm t'i prish pun tjetërit. Po si që prisha i mua, mojë? Po jo, more merëm dhe vetën tënde tani. A ke diçka serioze apo t'u pohën basko kotën? Të ikim e mirë? Do gjithë serioze? Po. Do atë në vishtë shturën të këndosht t'i si këngtarin lokalin tim. Edhe do që t'a falimentojmë lokalin komplet, do me thërë. Se? Që ne unë këngtare? Mojë, tani që të kuptu gjej unë zidhe, mos kime rakë. Një ti këngëtar të repit? Njo dhe flej. Edhe flej? Me kë këngë flej, hajti të baba? E po, njëra për tyre. Kemi repertor të gjërë. E po rrego për të e po, bashkë qënë ka në va. Që në plasët. Hajte më e tiktu. E, ku po shkonë, ku po shkonë? Qi moj? E, a ka në tikta mu? Kësi moj bëjnë të gjërë e kështu këtur mes gjithë njerëzve? Gjasme si spontane. Po që bënë më braqë, që bënë? Gjo që tani, që seriosisht tani. O, të erdi zëri tani ty. Erdi zëri e figura. Gjo tani, unë kam i gjithë seriose, se që vinë gjithë shqiptarët në emisionin tuaj, duhet vidhe unë njerë, Marina. Më vjenë mirë që tani e more seriosisht. O, bra. Por, ama kërkesa duhet jenë profesionale. Profesionale, o, s'ka lirë. Njëmë të personalet, në regullë. Numrin e Luana Vjolcës, ma gjendot? Më thash profesionale, më. Profesionale, më, kam një projekt muzikor për të bërë, këndoj dhe unë. Nuk e piva kafën, kështu që mos e llogarit. Një sekundë, ku vete, muj? Ja se me bëjnë ëndra të realiteta. Ta se gjej dot një numër. O, Nevina, që ke këtë karotën? Ke fillu dietën ti? Po jo, mesi se kam për vete, po mora vesh që Northi ka gjetu një lepurushë të re dhe thash, kja japë. Po e pash dhe unë me atë lepurushën, po se ka për vete aja të, ka për një shok. A, e mora kotë karotën unë do me thënë.
Leta shojmë atëre se si do i shkoj. North King! Hola, perro, ¿qué pasa, hermano? Po, po, nuk e di, a jam i lumtur asja, po do bëhem si tip me Kipojani sot rëpt. Po, po, se do takoj lepurushe, e kam shose. Jo, jo, do të takoj se e kam shose, o budal. Po, pse s'mu të kem shose unë? Po, pse një Meksikat me mentalitet fshatar është? Një mashkull mund ketë shose, rëpë. Northi! Po, e kam shose. Ciao, amore mio! I sekund. E kam shose, thashë, budal. Ciao, amore mio! O, rëftë e mbotë. Po, kujemo! Francesca! Wow! Të bajmen me qura, North. Si kam qenë? Me qura. Qaj të folë, bërë? I dopë ti më rumë. Si skile, që sa i mirë e bërë, rotulloje më? Rotulloje mërë? Po. Wow, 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 North amanmen, kur hoqë bukë me makarona. Bukë me makarona? Po. O, dhja. Pasa më sem budal kretë, po bës më vere, kemi se në parponër. Por të ashtë jeta dhe fati në ndryshoj. Po edhe tyro, unë deri në klasë 5 kam kujtu se je burë, më i shose. Se rrif që ka lamajt e lasjes, diri kur vesh e fustan një dit, pa dashje, se me uhabitën. Klasë partë, të fesa betarës. Por, uhabitën. Ta shi, se s'kemi kosë. Kam i shokrëpt. Ha? Ka qenë shumë i levizë. Aman se i dion. I dion këtë, nërët sa herë më takon t'i dërë shoqet e mija. Nuk kam ma shoqe o burë. Jo me shoqet, ka rënë ty lotaria. Ku, ku, mu? Po, po. Ma përke mu? Po, përke se t'ka rërëpt. Si që po thosha, kam një shok ka qenë i levizë shumë për para, por ka vendosë të kote fundit mos levizi ma. A, jo, nërë, thune du mashkullin që levizë, që më duhet mu pa levizë? Jo, jo, për atë punë është si centrifugaj, nuk dalon. E kam fjallën, ka qenë i levizëm, për ka vendosë të stabilizohet, d'akord? Edhe do të takoj. Veç të lutem, nërë, i kam vdekje këta meshku që bëjnë si të pushteqëm, jo biznesi, jo puna, jo leku, jo leshe, aman. Jo, jo. Du i robë thjesht, lutem. Është shumë i thjeshtë, është i thjeshtë merret me shet kasa telefoni, është barbon komplet. Është i marrum. Ti të më kishe sa, në burri dhe o të të kisha veç investito për mu feju. Do të atakosh? Po, okej, mund të atakojmë ka java tjetër, pini kafe. Nga java tjetër pini kafe në dytë, se kafe në partë dhe të pini të shirët. Ullu se po vjenë, aja është gati, ja do të thërë. Po, si jam veç mu feju, më në? Je shumë mirë, shumë pëlqenaj, të thjeshtë. O, hajde se është gati rëpt. E, mos bëj si e fështirë, e? Ta shinarës. Vla, ku është e Bukuroshja? Bukuroshja është aty, vetëm kemi ndryshim planit vogël, do të modifikojmë pak, se ajo e ka bezdi njerëzit biznesmen e këshu, do të mu bo si barbon rëpt, edhe shetë kasa telefoni, kësh profesion jotë. Pa problem, pa problem, unë njëri i thjesht jam. Tjetra. Ka të telefoni shes. Tjetra, i sekon, lullen, mos e maj si pistolet, maj e... Po si? Si gjimnazisti dashurubja, këshu? Okej. Ule pak por që duket ftyra, sullurë. Ku ashtë? Atje, u budale, atje. Ciao. Ciao. Gentilissimo. Fernando. Fernando. Si se dhe vete kuptut, Fernando, Francesca, Francesca, Fernando, lullet, varilesht, nuk në imput. Nuk ka problem, janë detaje këtë. E bukur nga distanca, por më e bukur në munges distanca. Mire, thash dhe? Rëp të motat. E, Fernando, ti shafe, më rëp do t'je pesha edhe vetë. Gentilissimo, signore. Po edhe ti s'duke shkeq këshu, vetëm se ajo pia për mu, jo për ty. Po ga e pa të qëndët. Sin, sin. Sin, sin. Me qa mere një këshu një jetë? Po me qa nuk mere mu në zemra. Ja, ja, Erzigan, dhe ka fjallin me zithë farloj kase telefoni, ndro gjitha telefonave. Ah, okej. Po, po, mos ki mërë. Gjalli thjesht, gjalli thjesht. Shumë mirë. Shumë ftyrë... Po shkoj pak tualet. Edhe ti, shumë ftyrë e pame më dukesh.
më falë, tualeti ku a shërpt? Ashtë anej. Anej, jo me shohë që ashtë te, se kam qenë dhe jerë këtu. Po ku di unë pra, se ti na prune këtu? Ska problem, jo, ska, vazhdo ade. Fernando! Si ftyre pa me mdukesh. Godite! Po pra, ku e kam bërë filloren ti, se nështë ta kena qenë në shkollë bashkë? Po këtu në qytet e kam bërë. Ndoshtë në shkollin e taku. A jo, në kam bërë më fshatë, s'kena pas ku mu taku. A i ha pikantet? Ha, i ha. I ha në kretër, komplet. Shumë e ambën. Shumë falimderit. Dhe me thënë... Ha, vazhdojni, leni takimin të dhoma dhe... E shumë. Për kush mu? Jo, jo, kisha fjallin... Të shumë, boni mua betë lirëshëm. Unë, nëse të ka thënë Northi, jetoj në Itali, edhe kam shku që kur kam qene vogël Itali, edhe atje në Itali, neve kishim shumë vështirësi, sepse unë kur futa në shkollë, qështja ishte që kur futa në shkollë, unë atje isha albanese, dhe pasaj kur erdha në Shqipëri, Shqipëria u hapu, bë një vënd me i mirë, edhe ne me ndunë që më këthy, po kur erdha këtu, pasaj unë jam italiane, jo, po e kam fjallën që ato vështirësi, do me thonë, kërë u futa në shkollë, më pas, unë mendova që një... O, shëtë, Franci! Do me thonë, ka që një periud shumë e vështirë për mua, por unë ja dole, unë ja dole a vedë, ja përpjeku pa fund, do me thonë, ati e kishtë edhe të tjerë të huaj, për nuk e ditë, se neve nga konceptonin të gjithë, do me thonë, si kur unë e kisha... Po, 3 minuta nuk pushon, imagino ta që është në shpik. Dhe pasaj, do me thëmë, kur erdha këtu, unë mundova shumë, pasaj fillova një punë, pasaj më thënë, jo, nuk je për shtatë me për të punë, dhe pasaj fillova punën tjetër, po ka qërë shumë e vështirë, sepse jeta, shikos, unë kam pas vështirësit e mija, dhe do me thënë atje, ishte një situatë që vijesh e shpesherë në siklet, dhe atje spezat kushtojnë, jo po parkezit kushtojnë, jo po ka shumë probleme, do me thënë, dhe ka qërë një... Gjë që unë e kam dashur që ta bëjë gjithmonë këtë gjë, për nuk e kam bërë më pas. Dhe më kuptoni, do me thënë, atje në Itali, ku hi, ku kyme, unë kam pasur shumë vështirësie. Portokallin sonte, më falë një të pyes, a e keni parë gjë bukra ndë ku këtu vërdau? Jo, asë njërë, ja, këshuma bënë kjo gjithë ma. Vjenë që mënes! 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 Ajde! Kina pe! Që ke gjithë këto bukra, që është gjithë këtë gëzim, qëfar, ke ndojnë se bebë, që ka ndodur? Që komë ishë, s'komë se bebë, këmë për të bojë festë gjigande! Qa, thua, prit, prit, a gjejon, ke ditë lindjen? A pa i gjithë e menë shme shumë ti? A menë shme shumë kja, o t'i dalë menë që uje ka veshtë! Po që ditë lindjen i të lake, unë ditë lindjen e komë 29, shkurt, i herëm 4 vjetë fësë ditë lindjen, asa ke vure, që plake më vashësi. Shive si e ke surrati me rrudhët ti, plakesh vit për vit, unë plakem i hem 4 vjetë. Dukesh, dukesh, si 20 vjetë dukesh, ta një do më tregoj që se bebi ke apo? Lene, isha unë mresorta me pushime, të shive rrës është kene për resorta, unë nuk jam si punë e jote. Mresorta tje, resorta gjigonda, gjith me leka tje pësë nikë. Asa mirë. Vecë,
e pash veten ma keq mos e kom pa në një herë mjetin. Keq në rezort? Fukaresh fare, të lodhë me putme. Po jo, se besoj do të se. Zëragjie, zëragjie pash veten. Po pse, maj pse? Po veç, mu ma mate qonte në tasha, aty në tjerave ja mate Filipinezja. Filipineze? E zëtë se një rante. A le zë libra të ri? Filipineze, përha, Filipineze. Mirë, bukra, si të duash ti, po që ndodhi pasaj? Po le që ndodhi le, mi ku truni fare, një të mor tashën si mate mu qonë, të të shim shërbe mu, shërbësën time, sklaven time, se unë jam sklave prenarja. Një të futë atje më dhomi, thash, futë më dhomi, e mos të shëfë të më dalësh mo prej dhomi, more vesh zëragjie, thash, rejatë mrena, se s'ke surat më dalë të ti, gjithë me Filipineze, veçur me suratin të shqiptare, futë atje mrenë. E shkreta të qënë të ty, edhe zgudote më dalë mo në prej sorta. Një thirë mretin pëstaj, i thash mreta, hasë këtu i thash, me shkur gjëndë, me më gjeti Filipineze, e në me masjel tu me sekonda. Maksimumi nesër njesër du Filipineze, këtu i thash, me më shërpi mu. Po si, la mreti rezortin e pushimet luksoze dhe unisë të të mërë të ty Filipinezen. Si qeqo. Qeqo. Pa. Ja pas kem ledh mretit. Unisë me vrat mreti. Unisë i hypi qartrit, shkoj atje direkt mori Filipinezen e në masolli mu këtu. Shkoj e mori vetë, a? Këtë tashin e kena për të bo fest me Filipinezen ti me originale. Po, po, nuk i zjet bes njeri ju, po. Qa kjo bukra, po të rëndojnë të njëmoj unë, po të bi telefoni me gru. Ha, maj, ha, mjep mua ndë i gjë. Dhe qërë të ofet, qa se qërë la pasone mo dhe ti. E kam të prusët, po. Vërë të bo mu habetu, bëdë në gojë, në sreq mene, e zëti mod. Alla, kush jeni ishim shqetsoni? Pa, unë jam, ma dhe bukra, qa dati? Ha? Erf Filipinezja, qeqë, erf Filipinezja, bjeqë mënes! Sa mirë, feste madhe, ika, ika, ika! Dërtërkisti, dërtërkisti për Filipinezën time, dërtërkisti! Shqipe, shqipe, është originale, qeqë erdi! Esë moshtë të ligat, qeqa të mom, nuk qeqa falso! Dhe të lojë herë të shofin këta se nuk besen të që jetë amëm. Ashtë dhe, që ku të shkuri, e se këtu, këtu. O që, është prilkure, nuk o kalqukë, është të bubre. Pare keni i notë, plasni për i notë, se vesh në për filma keni pakshu, se një pakshu original, vesh bukre e ka originali, që. Tregoj i qikë ty në të shti, foli i qikë ty në, foli Filipinese. Ta morin vesh jetë amëmë. Njahu! A hyni në i mosë këtura? Njahu! Ua, që pas ka bo kërë njahu? O, ma gjati, ma gjati, që kërë njahu! Jo, më që me lundu, që po punoj, vedo një bugla, o në hongë shi lama humi! Au, sa bugur e ka thonë këtë funit! Si ishte kje e funit? U e në hongë, shilama njom një! U ja ju! A qiq! A të moshet liga të zëtë, brava, brava, shumë bukra ka thonë këtë funit. Falim diri, do një bukla! Që thiri? Do një bukla! Që të zonë një bukra tiri? Ku i gjeta të ka shëficrenë sa ti me mu? Ha? Dhe një bukra, mu më thuj madhe a**, bjodi f**** që më thuj mu këtu. Jo! Tu e bjodi f**** se të tema brak të kemë Filipine! A i kja! Bjodi f**** Aj, sa bukur e ka thonë! Maj qikëta, e të provojmë i herë të mom, si do dukem kur dalë me këte të bo pazarë. Maj qikë duhet, maj duhet, bëjt duhet shërë. Ha, po të këto, ashtë dhe. Maj qikë, maj qikë. Ua, si ka për të plasë prej notit rabia kur të më shofi mu me këte, zëti mod. Ha, po të që ashtë, ashtë. E si qikë të shti? Qitë një atë aparate, bo një fotografi të shifë një shu original e dhe postoj një më për TikTok, anë për Instagrama, të mori vesh gjithë dë njoja që kam morë Filipineze. Heci qik, ashtë dhe, heci ku të shku para atire, pritri, se beautiful b**** që para atire të mrapa. Ashtë dhe, ashtë në është të lidë. Asë njërë nuk e kam kuptuar që një shkodran shko bëm plash një ugë. Detin e ka afer fare, ka dhe liqenë aty, shkodran që bëm plash një ugë. Po se që fa e ndodhë një shkodrani që shkon edhe bëm plash një ugë, e shkojmë tani sepse vjen Akili! Mi
Brava! Qako, pëse më shifni që ditëshëm? Isha një jukë, bro. O e shikova aty në lojme. Pushtohet jugu i Shqipëris. Mbushet me turista jugu. Hajli e bëf, zoti, thosh, isha aty në Shkodër. I thamë aty në shokve, që mërë të organizohet, a shkojmë edhe në një jukë. Shkojmë në nëzihë në një jukë. Betë mundu në nëziva. Edhe fillu më organizimin. E mush me në makinë me tërmus, me roba, me ushime, mush me plët. Edhe fillu me më lavë lekë të naftes. Ishim 5 vetë, ka 10.000 lekë, 14. Një shokë si kishtë e tha, pjesën ta me po eshty. Edhe kështu nisme për jugë. Shiko, unë nuk e di për ju, por na Shkodrand, jugë quim gjdo qytet që vjen mas fushkruis. Na fillu me esë diri sa shikova tabelën Vlorë, se më kishin thanë shpis Vlora quet jugë. E mirë, thash, shkova ti gjitha i plasht bukur, i thash, quna, organizona. Ngull me qadrën, hap me tërmusin, u vesh me rroba plashit, për bukurit zotit. Po më vjen i djali rinja 18 vjeqë. O, vlaj, ta si e mirë ati. Jo me thosh shumë mirë, jam falimnarës. Ora, si e mirë, po të thëmë. Falimnarës, më vlaj, se shumë mirë, jam të i trujtë zotit, se ka ke djali mirë shumë. Edhe i thosh të në shokve, që sa të mirë këtu një, këtë binet pysin, si e i mirë. E mirë, tha vazhdo. Edhe po rrishim, da. Së kalur as 5 minuta. Po më vjen një halim, halim. A, shporte 4 higa, qodrën, sa fillu u fresku koha. Që të bëmë, vlaj, thosh? Largo direk nga këtu, thëmë. Pse, më i thosh? Sa i kam thonë, pse? Një është fort më kohëra, sa fillu me mra flokët. O, vlaj, fut e bjen mu. Një ashtu me gjysë zonit, i thosh. O, vlaj, në atë hoteli, jo, ti thosh. Më falo, të keqen, vlaj, më falo. Më falo, o, e, qa gabimi bëra, bo, bo. O, boke, hajde respektoj e këtë, se rapadashe, rapadashe, të keqen, vlaj, respektoj e jepi një tiramisu, tha. Jo, më vlaj, thosh, nuk du tiramisu. Ore, do e hashtë së bënë, tha, që thua? Se kujton se nuk i respektojnë turistët ne këtu në Vlorë, tha. Jo, i thosh, po e shëf. Erdi e i boke, i shkrit me tiramisu në dorë. Ske, vlaj, tha, trashe qeri. Jo, i thosh, mëra bokja, kë halimi që a kishtë kërë shoku jetë. Po, haje, tha, se do shërohesh. Iken këta dy, si që i që në ta shokët e mi të mi mjeku plakt, erdi një dy vajzat bukra shumë. Edhe, kjo vajzaj, tha, këti shoku të më falni, është i smur djali? Po, i tha, jo, e mirë, tha. Hajdi një këtë qadra jonë, sa që të sohet djali. E shkun të qadra ty në na, shumë vajzë e mira, jo, me thonë drejten. Në maliroj mu qadrën vetë hini mu lanë ditë. Vjen prap halimi. Vaj, tha, do paguash lek të qadrës. Jo, më vaj, thash, jam iftum të kjo qadra, vaj, thash. Ore, do i paguash sa se të ropa të gjellë. Po, pse, më vaj, thash? Sa i thash, pse? Nuk e di, po së kërë rastis kur, që me troj tjetëri ashtë fort, sa me të fut menime. Fut të bjen mu shqyqyr dule e vajza prej detit. O, më si bjerë mërë, tha, ja ku është fatura, e kam paguar. Po, folo motra se deshe raha pa dashje, tha, këtë tipin, tha, bo, në palot keqem, vaj. O, boke, merë respektoj e këtë se raha pa dashje, tha. Merë jepi një tiramisu këtit. Ja, ma vaj, thosh, mësë mje bo tiramisu, po kul mi kretë ka ken, kur i tha boke halimit, halim të keqen vlajta. Mos rrah me njëri se s'kemi me tiramisu për sot. I tham ti halimit mirë sot, më po nesër si kena mja bo. Po nesër si e dhaj të psijat plot, tha qketi. Ja më vlajta, edhe nesër ka me dhonë lekun ty? Po si të dush, tha vaj, po s'pëlqeo ik. Po më vlajta, direkti thash, më organizoni, tham aty në shokve. E fillu më organizimi, me mlal, me qatrën, robat, rëmusin, i vutë makina dhe ik me prapë. Shof tabelën të dërmi. A, bukur, thash atë. Gjeta i fje ven, thash të una fillojmë organizimin. Ngulla qadrën, hap me tërmusin, dru me robat, ulme. Skalun as 10 minuta, edhe vjen një burrë. Për shëndetje, vatha, jam halimi, edhe ti halimi, thash e ki. I që tërmusin, thash, edhe ju fusë mena në tërmus. Pse, më vlaj, thash? Sa i thash, pse? Aty e kuptova që një ke kishin 9.000 pyt pëse rëptë. Fut të bjen muaj. Një ashtu me gjysë zonit i thash, o vla, jam të hoteli jëtë sonte. Më falo, të keqen vla, i tha, më falo, bo, trash pa dashit, kërkojnë djeta, o taku. Hajde mërë respektoj e këte, se arra pa dashit. Mërë jepi një tiramisu këtit.
Pash, zotin i thash, mos mjep ma tiramisu se s'jon të mba mirë hiq. O do hasës bërë, ore, qa kujton t'i tha. Po mirë më vaj, thamë, lejar dhe i kamarjeri me tiramisu në dorë, i thash, m'fal, a keni ma tiramisu atë mërën? Po si s'kemi, vla, thash, tëpsia plët. Tëpsia plët? Organizohen atë unë, thash, m'lohë me robat, m'li morë me të nga gjonat, unë nisë për kësamil. Atë në kësamil, i thash, mos u organizohen i hiq. As mos pytë një pse. Do shkojun të pronori i plashit. Edhe shkova aty, thash, përshëndetje si e Akili, përshëndetje tha Halimi, miru pashim. Ja më përsh. Edhe aty venosa thash, nuk shkoj ma një gënda. Mu u këthive direkt, nga kishte kap, uri e ton rrugen. Jo uri, po kishte prik më hapë të rëmusin. Thë thosh një puna del nga i Halim. Kër kam po tabel në fushkruj, hapë kraun, thash. Jo të hangë me të pime. Ik më vla thash, qof bekuve rio, aty në Shkodër, në Velipoj. Edhe në Velipoj, ma nuk, asës nuk të rahin. Edhe në Velipoj, nuk ka se nuk të rajnë, edhe atje të rajnë. Po me diabet nuk bëjnë me tiramisu e hangër dreqin. Faleminderit. Unë mendoj që në këtë stint të nxehtë vere që sapo kaluam, të vetmi që nuk kanë bërë asnjë ditë pushim, janë ata që janë përballur me flakët. Kështu që do ftojmë në skenë Zjarr Fiksi! Qëpë se ka njëri që më mërë mali, je ti. Që të ka marë mali, mu më ka morë dreqi. Që më të ka marë dreqi, ty morë? Pa, mona, buri dhe o tu, kap me komshit për durësh aty, u merën me i fmit vogël atje. Pse, me qa ka ndodur? Që unë i vogël kje shkalla palatit, kishte bëj zjarë e skalëshin do të njerëzi. Si, kështë bëj zjarë kë skalla? Po, që të bëj, bla, ku të luj i shkreti, vetëm atë ven ka. Po, se shkalloj me flakta që kje shkalla palatit? Po, të në ka të dy shkoj zjarë e burë, se së është problem me fik una. Po, mirë, mira, po, shkallon të bukur shumë që një atë. Nese, nese, po, ke bërë në ditë pushim o ti se gjithë të verë ka, besoj që a, bon më pushim zjarë e ndenë zjarë e këti. Pa qa thomë, ja ma që tërë sa mumë kap korentin dush pa pas bulirë fare më, për zotë. Dhe në më qa thotë të lajot. Në tregojë si në histori, që ka ndodur? Pa qa tregojë, mori shefi në telefon, ku je tha, kom dalë për drekë me qunin, ku më tha mu, këtu e ke shkalla për latit për hëmë fara. Aty ja drekën? Po, që aty pra, që, kotë, më habet. Pas prezime, po. Ju kom siguru rekomandim nga ministria, tha që të shkonin të këto shpite pushimit, si kavalisenca. Po, ju për dyrë që më anin juk, tha. Juk? E, ma të më blosë, anin nga jala. U, njala të shishen, ka që një e orë, si e pushimit aty shikosh koza mirë. I të shko ke kruja, i thash, më në fund do bëjmë plash, për zotin. Asa mirë. Po, për zotin. Po, pse sa ke pa bërë plash me gruan ti? Të shi, unë me gruan jam njofë në klas 8. Po, që nga të thenon ta. Si nga të thënë dhe s'ke brasje plash, ma? U s'kam kalu, ku ka qenë deti, jo t'kem bë plash. Na myti puna, bu ka më në punë dhe përna në shkurë. Sa mirë që në plash, pak të në hajte. Për zotin, thash do hikim plash, sot gruja, s'kena roba banjo. Pasha të mulesën e tavolinësëm. Thash po në bojnë ato brek me këte mulesën, haj fillo qepi. Dhe të roba banjo në mulesë tavolinë? Për zotin, 4 palë, u bëmë si familja Adams gjithë i sojtë. Po mija, jeni gjasht ju? Gjasht jena. Po, dy fmite... Dy tjertë lakuriq. Që më lakuriq plashe? Po qa ka në kalamoja në tavla. Si kalamoja, përsa është i vogljot, ma? 15 vjeqë. Si vojnë pa... Ti pas kësi unë plash nuk, do? Po qa ti... Pa kalamoja në kushe ka meni ka kalamoja. Po zotin, unë nisëm. Deri në Vlorë e kom shiju atë rrugën me autobus, po... Po të cem kështu, ha? Po pse deri në Vlorë? Ma ndej njallë me qa vajtët? Në kom. Si në kom deri njallë, ma? Po më thanë është boj bukura i tuneli, kaloj e në kom, thamë. Kalohet tunel në logaraz në këmo? Me familjen, për zotin, i ditë plash në iku të kalu tunelin. Po, për zotin, sa dollëm nga tuneli, a këput gruja? Hajmi bërek të gjashta, se nga ka morurria. Qa? Një bërek të gjashta? E, i thash, po fillu me këshu shpenzime është kota s'kena, për bot do të plash, për zotin. Qa bot jo, vla? Shpenzimi math, i bërek? Po, qa të bojo, vla? Ke drejt? Nese, arritëm atje, arritëm atje. Qa dhome, me pamje nga deti. O, sa buku. Po, për zotin, luti, se ishin gjithë reparti, o bla. Gjithë reparti Zjarr Fiksve? Po, me rekomandim. O, sa buku, pas ka qenë. I thot luti atit, hej, sa boj i hotel këtu, më, se desha me a bo dhurat grus. Jo, më, jo, luti këshu? E, metri, i tha i botë, sa tha, një 700. Po, ta kise pas më shtrejnë edhe e kise mbore, e pas ke cop-cop. Luti këshu. Pa, luti këshu, e? Një nga dhoma me vrap, blash, tak. U futëm i herë në detë aty, tak të qadra, ushtri. Sa ushtriva erdhja i, 25.000 lek, bo qadra.
Qa thumë, thash? Unë ishte 5.000 lekë kam gjithsej për 3 ditë, ti dash këtë për qatër. E jetë të rezitja për jo. Për qatërë? Por e tha ishte 5 ditë, për jeni zjarë fiksa ju, pra ne o bëm ishte 5. Që jakë që ullë, a? Por që unë, thash, unë shkoj e fleke gura, për la, jetë të reziti, asa ty nuk ullë është do të, është pronë private, e kam tokë gjyshin. Si mo, buzdetit u? Buzdetit, a i kishe dokumenta deri 500 metra ose në derë. Qa thumë, o? Qa bot, ti më kishe bot, nuk tia qa me bot, do shime ne të qadër. E di qa bona? Qa bona, ma? Shkova ke kuzhina. Kuzhina kujt, ma? Kuzhina restorant. I vuna flak në kuzhinës. Pse? Si pse? Mu do mërte 25.000 leka i e? I vune djallë në kuzhinë? E mërda, herdi me brapë. Ju i njështë jarë fiksa, sa ajde fike. A, jo, ma bëj halal, tash, jam me pushime. Ma bëj halal, nuk jam me lejën e zakonshme. Por së lek do, 125.000. Mira pas ke bërë, shumë mira pas ke bërë. O e myta falë. U dojtë kuzhina, po? O, qka heqa jo kuzhin për 3 ditë për zotin. Në haj buk, vu plakë kuzhinë, vitër kërfik kuzhinën. Po mi të pajtën pas ka zhjetë një zhjitë. Êshtë një zhjitë horror, po. O, për zotin, luti i gjetit dhe shpinë, filloj të i vonë plakë dhe kështë për jota. Kjo për jota, që mos e kështë një. O, mi po thamë, po pushojmë. Që ditë e parë, merë shefi. Ore, jeni që jeni atje, tha karaj zjarë, ke rruga mra pa jushta. I ke fikin i qikë, boje për mu. Qa thumë? I kam atje, 6 orë me spyllë dhe me fik zjarë. Bo. U kësim poshtë, qa u kësim poshtë, kara zjarë një marë o burta. Shkoni i qikë, boje një për mu. Shkum një marë. Kara zjarë së rëndë. E bom për këte, boj për shefin, i kën ditës bom atë si pushim. Po nuk u lave në qikë fare, ma? Po që u lave edhe i e që hyna mërna në detë për zotin e dhe helikopteri më kapi me atë kopë në modhe të ujtë. Jo, ma jo. Po për zotin, po. Pas ke bë pushime edhe që ke knaqë. Po qa pushime, se buru, ku e disa unë që na kështë e bom e të fut në shefi, për zotin. Na kështë që kastilë atë e që të fikëshim zjarë. A, shketët ju, shketët ju. I ka unë të shi. Kute ikës, më? I ka se të martën jam korqë. Je në korqë? Po. Po e martë më sot është e djelta, martë në ke ko? Po të i një brash të ikim autobus, rrugën tjetër të e bëjmë e kom. Jo ma jo, ikës, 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 të dashur miq, kjo ishte portokallia për sot. Dua t'ju rikujtoj, për gjithë ju që doni t'ashi një portokallin live, mund t'i bleni biletat online në faqen e Top Channel, ose fizikisht në Kashar dhe në Arena Center në Air Albania. Unë doftoj të gjithë trupë më të vinë në skenë tani, për t'ju thënë natën e mirë, se bashkë të takojmi të djenë në ardhshme. Hajdi me gota, hajdi me gota.